mbrëma të ndëruar shkues, jemi bashkë në emisionin Prime Time në Kanal 10. Do të vazhdojmë të diskutojmë për zhvillimet e fundit politike në vend, dhe ftuar sonte në këtë emision është Mimoza Kusari Lila, kryetare e Alternativës Deputete në Kuvendin e Kosovës. Mirë se vini. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej, urime për emisionin, pasi që është hera e parë në televizionin tuaj dhe në emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Ka zhvillime në fakt të jashtëzakonshme, pritet konfirmimi i akt akuzave të para të mundshme nga gjykata speciale, por diskutimi kryesor është për presidentin. Si shihni nisjen e këtij diskutimi në këtë kohë? Spari prej momentit kur është formuar qeveria është vendosur një standard ose është përfaqur një standard i dyfisht, se diskutimi i presidentit në negocimin e mahershëm midis lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës shumë atë për fokus, humbi shumë atë për ko, edhe pse nuk ishte asë përse ofërmi situata e cila me cilin u balafaqua më vonë, dhe u tregua në një farmyre si një sigures e lidhjes demokratike të Kosovës në raport me koalicionin me këtë post. Për deri sa kur u votua mocioni mosbesimit dhe u formua qeveria tjetër, posti presidentit asë fare nuk u përmend, asë në diskursin publik, por asë në mes të partnerve të koalicionit, ose të pak të një që u bë publike. Dhe tash në momentin kur u komplikua pak situata dhe më duket se këtë komplikim me qëllim dhe të planifikuar e bëri zoti Haradinaj me kandidimin ose me prezantimin publik të kandidaturës së tij për këtë post, pas lajmit se mund të konfirmohen akt akuzat, në këtë rast edhe për presidentin aktual. Kjo e ka tregu që situata në cilën po gjendet Kosova është në faktimjarë si produkt i vetëm diskutimeve për poste dhe jo diskutimet për atë se qka është e rëndësishme. E di se gjithë qytetarët nëse sot i pytë, mësë pak ti kanë me thonë që e rëndësishme në agendën e tyre publike ose asë që si e perceptojnë jetën institucionale është posti presidentit për këtë moment. Për shkak të situatës e rënduar në aspektin e shëndetit publik, krizës ekonomike, tila, do me thonë, ka arë si rjedhoj edhe e pandemis, e kështu me radhë. Por, neve si klas politike nga ka bëhë me kuptu qartë dhe drejt, se ka mungu komplet lidhshmëria midis nevojave të qytetarve dhe asaj se qëfar ka shky për para. Tash, si ta shohim ne, ta kthejmë në atës se si mund të rjedhën skenaret, unë e para konsideroj që ka qenë me dy qëllime prezentimi i kandidaturës së zotit Haradinaj, i pari ka qenë që në një farë mënyre ka konsideruar si koha për të kthyer burgjin, mbi asaj çfar ati i ka ndodhë, se çfar ai ka mendu se i ka ndodhë me shkuarjet në Hagë dhe atë çfar disa herë është përmend të pihin e kuqë ja ka shtru zoti Thaçi në këthim, diskutimin e ti që ka pas edhe në seancën kur është votu gjykata speciale në kuvendin e Kosovës, kur ja ka tërhek vrejtjen zoti Thaçi se zoti Mustafa mund tjetaj që ta shtroj të pihin e kuqë ty, ashtu si që ka shtru mu. Dhe e dyta është se ka përdore dhe ajë një farë forme, ka dash me i testu ose me eshtu presionin mi disa saj që është diskutu që LDK dhe PDK ka një marveshje dhe nëse e kanë këtë marveshje, atëre kjo marveshje të shpërfaqë. Dhe të të me një goditje arihen dy coqe, duket se dhe është pa edhe në kuvendin e Kosovës, se PDK-ja në vazhdimësi i ka asistu lidhjes demokratike të Kosovës, një si përse LDK-ja një koj ka asistu zotit Thaçi dhe vazhdo në të asistoj, dhe tash asgjë nuk shkon në raport me atë qëfar është e rëndësishme, si që tash dhe ma herët për qytetarët, vetëm qëfar është rëndësishme për pozicionet e tyre. A duhet pritur të hapit diskutimi deri në konfirmimin e mundshëm, sepse argumenti i zotit Haradinaj është që një akt akuzë e mundshme ndaj presidentit Thaçi nuk duhet të zë Kosovën në befasi, që duhet të ketë pra përgatitjet që me një herë të zgjedhet një president i ri. Për kundër faktit që ne dim ku shtetuta ja jep Zonis Osmanin këtë rast ushruz e tyrë. Nuk ka pas të ndoni urgjens. Ma urgjens është ndryshime në qeveri. Unë e konsideroj shumë atë rëndësishme e nësod një vendimarje në ekzekutiv, një prioritizim i vendimeve që kanë të bëjnë qoftë me menaxhimin e pandemisë, me situatën ekonomike edhe me dialogun, gjithsesi krimi një konsenzusi i cili qënë në naracion që të gjithë e dim se qka është prioritare, kështu ka hubë radhitja e prioriteteve në Kosovë. E para dhe e dyta po plëtë si shpajtohem, nuk e kom po asë njëherë si problematike, ose nuk do duhet ishte problematike, për kundrejt se e ka rritë këtë, si me thonë, në farë mënyre, e ka inflamu lidha demokratike e Kosovës, që është në kësti posti, kur ka fillu diskutimin
fund vitin dhe fillim vitin, do të thënë fillimin e vitit 2020 kur ishte në negociata me vetëvendosjen, thua se ne kishim shkuar në zgjedhje presidenciale. Posti vendi nuk mbetet vakant, do të thënë posti pa president. Posti nuk mbetet vakant, dihet si është e paraparë me kushtetutë, dili shkon deri në personin e tretë i cili ose e cila në këtë rast që i bjen edhe kryetaria e kuvendit, edhe kryetaria e gjykatës kushtetuese mund të jenë ushtruese të detyrës së presidentit të Republikës së Kosovës, ne nuk e shohim se tash në këtë moment është diçka e cila pa cilën ne nuk mund të funksionojmë si shtet. Shumë më keq i kemi punët në sferën e ekzekutivit dhe me probleme të cilat janë duke u shpërfaqë çdo ditë, janë duke u bërë shumë evidente, dhe cilat po i kushtojnë edhe me jetë qytetarëve të Republikës, në mes të partive politike në ekzekutiv, se sa ajo se çfarë po ndodh me postin e presidentit. Me këto unë mendoj se të gjitha partitë të involvuara e kanë devalvuar drejt për drejt edhe përgjegjësinë e tyre publike me ndryshimet në qeveri, ndërzimin e qeverisë në kohë pandemisë dhe me mënyrën se si u sollën, ato e treguan se nuk e kanë atë përgjegjësi. Por me diskutimin tashëm publik, kur situata është shumë më keq për postin e presidentit, kanë treguar që absolutisht nuk kanë asnjë ndjeshmëri për rrethonat në të cilat jetojnë qytetarët. Do të thotë, ka thënë pra, nëse nuk i plotësohet pra kërkesa për të bërë prezident, do ta nxjerrë akën nga qeveria dhe e ka thënë vetë se do ta çojë vendin në zgjedhje. Unë në faktit që ne dim që jo domosdoshmërisht u tregua vendi shumë në zgjedhje për zonën e qeverisë. Po, besoj se zotja Radinaj po dëshiron të kthej argumentin e forcës së tij politike, domosdoshmërisht, pse ju gjend zotit Mustafa dhe zotit Hoti në këtë rast për ta formuar qeverinë jashtëligjshëm, por me vendim të gjykatës kushtetuese, me atë interpretim që edhe gjykata, më mendoj se vetë interpretimi i gjykatës e ka lënë hapësirën që të ndodhe kundër të asaj çfarë po thotë zotja Radinaj, për arsye se mund të shkojë prapë te mandatori, domethënë partisë parë, pastaj partisë dytë dhe kështu të shkojnë pafundësisht deri në momentin kur konsiderohet se krijohen kushtet për zgjedhje. Prap besoj që në asnjë moment pazaret politike nuk munden me zavendësu legitimitetin e qeverisë, e cila del nga vullneti i popullit. Ne kemi humb, këtu ka, domethënë ka një shkputje me disa saj se çka është vullneti i qytetarëve dhe kush po qeveris me vendin. Domethënë tek ne tash edhe sikur ta përjashtoj veten nga forca politike ose nga aktivizimi politik, ta kisha të njëjtin mendim. Do të thotë po e flas si një qytetar i Republikës së Kosovës e shumë mirë duke i përcjellë rrethonat në këto vitet e fundit. Besoj që është krizë e moralit demokratik ndoshta më e rënda që kemi pas prej periudhës së pas luftës. Për arsye se secilën herë ka pas një formë të arsyetimit të rrethonave, tash nuk ka fare përveç zhveshjes totale të qëllimeve shumë oportune të atyre që janë edhe në qeveri, edhe të atyre që synojnë postin e presidentit. Ende më keq që edhe si jemi pajtu, edhe unë e kom kundërshtu në shumë raste edhe vendimarrjen e zotit Thaçi. Megjithatë, në rrethonat të cilat është janë kriju, do të thotë ne kemi tregu ose është dashur të tregojmë një pjekuri pak më të madhe politike. Unë kam kritikuar dhe vazhdoj të mendoj që ka qenë i gabuar rastësia në fakt që zoti Hotit një të ndit ka qenë në takim me zotin Vuçiçin që zoti Thaçi ka qenë para prokurorëve të Hagës. Nuk do duhet të shkëllam që... Jo të një të ndit, unë mendoj që... Bruxell takimi. Po, po unë mendoj që aje që farë ka ndodhë, do me thonë, po marë parasysh tash, po flasë njerë. Jo, dhe ju që një si kritike presidentit Thaçi, pra duke të qudeshme të bëni këtë deklarat. E kom thonë edhe më kuvendin e Kosovës, e kom thonë që mu ka duk mu personalisht edhe besoj që prap është në një farë mënyrë e tregon mungesën e ndjeshmërisë për përgjegjësisë shtetërore, për arsye se prapë duhet bëhet një dallim. Domethënë ekziston një dallim midis asaj se çfarë roli dhe funksioni ka pas zoti Vučić edhe në kohën e qeverisë Slobodan Miloševićit, edhe tash edhe çka po ndodh, që të paktën të rrethonat mos koincidojnë të jenë të njëjta. Për arsye se zoti Thaçi mund të miret përgjegjës edhe të mbahet përgjegjës edhe për mos ndjekje ose mos kallëzime penale që është dashur të bëhen Serbisë. Për arsye se me siguri se shumë më e çluar do të ishin shumë zyrtar tjerë sër të jenë se sa përfaqësues të kastës politike tash kosovare dikur udhëhec të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Domethënë përgjegjësinë mbajnë në mos reagimin e tyre dhe në mos aktivizimin e tyre ndaj krimeve serbe, domethënë në periudhën e pas luftës, po flas me ato që ka është dashur të bëhet shumë më tepër në dokumentim, në përcjellje. Pra ti shumë ta ndryshonte ditën. Absolutisht. Por jo në momentin e njëjtë kur. Unë kam pa edhe
po e them edhe njerë dhe ja kam thonë edhe zotit Hutin në seancë, më ka duk tepër e vrazhd në fakt që ditën që aje është para prokurorve, këtë jetë para Vučićit. Dhe tët edhe ishte një performancë shumë dopt në aspekt me atë që farë kemi po ne si opinion publik, me sjelljen, me qasjen, me superioritetin që ushtroj Vučićin ndaj zotit Huti, dhe ajo me dëvërtit e ka sjell për ne ka qenë një thyrje morale e qytetarëve të Republikës për ato se si dëshiron ta kesh përfaqësimin e udhëhecve shtetëror, por natyrisht edhe në çfarë niveli dëshiron ta kesh shtetin të përfaqësuar. A presni që po të ketë bashkëngjitë të qeverisë të jetë pjesë e pazarave, le të themi, për zgjedhjen e presidentit të ri? Duket se po, duket se kjo është një bisedë që ka vazhduar, por nuk e kam fituar bindjen se ka një vendim final, ose të paktën prej dinamikës që i kemi pa në kuvend. Do të thotë, Partia Demokratike e Kosovës ka qenë shumë mirë sinkronizuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës, dhe vrihet ajo energji ndoshta edhe pse në njëra opozitë, tjetra opozitë tash, ndoshta shumë më mirë se sa me AK-n ose Nismën. Dhe duket se bashkëpunimi i mëhershëm për kundrejt faktit që ka kanë deklaruar publikisht ka qenë një, si them, një shprehi të koordinimit më të mirë se sa me parti tjera. Por sa e kanë vendimin final nuk e di. Nuk do të befasonte pra. Absolutisht. Po do të kasë në një shërim. Në fakt unë mendoj se shtyrja dhe diskursi publik i konflikteve, ndërhyrja e zotit Mustafa në kritika ndaj partnerëve të koalicionit për jashtë LDK-n, është një farformë veçtrasimi rrugës që arsyetimi për përfshirjen e PDK-s të jetë më i lehtë dhe natyrisht gjithmonë si të nxjerr kartën LDK-ja e bëjmë për interesin nacional. Do të thotë arsyetimin e famshëm, qoftë për zgjedhjen e presidentit Thaçi në kuvend, qoftë për hyrjen në koalicion paraprakisht me ta në dhjetor të vitit 2014 ose me insistimin e miqve ndërkombëtar, po duket se tash numri ka rënë i miqve në kuptimin e prezencës politike, se dikur ishin gjermanët që kishin insistuar që hynin ose ashtu deklarohej të paktën PDK-LDK, pastaj u bë që amerikanët dhe tash nuk e di kush tjetër kanë vjetur kur të dy parët kanë tash ka të bëjmë dialogun, pra do të përdoret natyrisht Po të këja, thotë që nëse ynë e ka më rëndësi interesin shtetëror bashkimin për balë Serbisë. Po, me gjithat nuk është kjo një bashkim për balë Serbisë, për shkak se ajo që ka është bëtë diri më tash ka qenë e dokumentuar se qëfar do bashkimi për balë Serbisë, nëse nuk ka një ndryshim të strategjisë me Serbinë, do të ketë rezultatin e njëjtë. Te kemi pas qeverin PDK-LDK, kanë qenë gati 80 deputet, 78 nëse nuk gaboj, dhe prap ka pas probleme të vazhdueshme me dialog me Serbinë dhe me qeverisje me shtetin. Ne Serbinë nuk do të kryej punë bashkimi i forcave në Kosovë nëse nuk ka ndryshim të strategjisë në Kosovë, nëse nuk bëhet në një rivlerësim i marrëveshjeve të drejtashme dhe natyrisht nëse nuk ndrohet çësia në mbajtjen e Serbisë për gjegjes për krimet e kryera në Kosovë dhe dëmet e shkaktuara gjatë luftës. Shumë pak ka një farë mënyre punë në teren në Kosovë që të krijohet një narrativ tjetër, që të krijohet një bazë tjetër e diskutimit, për arsye se ne në vazhdimësi kemi mbet në pozitën inferiore ka shi Serbisë, ose të paktën ashtu e ka dalë rezultati i dialogut dhe në vazhdimësi Serbia në rrethanat aktuale ka kriju probleme aktualisht në mënyrë që të nxjerr ose ti të i kaloj ose të mos i marr parasysh problemet dhe luftën e dëmit që ka shkaktuar Kosovës pranë 20 viteve. Do të thotë tash filloi të diskutohet ose të trajtohet edhe çështja e rrugës Deçan-Plav, domethënë edhe Serbia duhet të diskutojë ose të bëhet temë diskutimit në Bruxelles, kur çështjet e tilla ose temat të tilla kanë mund të trajtohen edhe brenda në Kosovë me një seriozitet shumë të madh, me një vëmendje shumë të madhe, shumë më herët, të më thënë mos priti, kjo rrugë është shumë vite ka, 7-8 vite që është fillu ose që është diskutu ndërtimi saj, apo si që kemi pasur rastet e murit në Mitrovic, në Ur, pastaj trenit, nisjen e trenit, dhe më thënë krimin e krizave artificiale e cilat pastaj Serbia del si shpëtimtare, duke i mbulu në fakt ato për çfarë realisht duhet të jetë dialogu, dhe dialogu duhet jetë për marjen si për të përgjithsive, për krimet e luftës, për dëmet e luftës, për të pagjeturit natyrisht, dhe gjithashtu edhe për njohjen e cila duhet të vijë, domosdoshmë nuk ka kuptim dialogimi nëse njohja nuk është synimi të dy parteve. Do të flasim natyrisht për takimin me ambasadën serbe, por tek puna e presidentit të zgjedhjeve, në fakt llogaria e zotit Haradinaj për të provokuar zgjedhjet e reja lidhet me vetvendosjen. Pra nëse për të ka hynë në qeveri, LDK AK-ja nuk do t'i bëjnë numrat për kuorum për ta zgjedhur presidentin e ri, dhe me supozimin që këtë nuk të ta bëjë as vetëm dosja, do të provokon zgjedhje të re.
zgjedhjet e reja ndërmosdoshme, domethënë pa marr parasysh kalkulimet e Aleancës për Armërinë e Kosovës, unë thash më herët, ne kemi një dëmtim të madh të kredibilitetit dhe shkputje të përfaqësimit demokratik. Do të thotë, nëse e shikon, sot në përgjegjës për situatën aktuale, dalin tjenë Zoti Mustafa, i cili nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, dy parë zgjedhje, asë në vitin 2017, asë në vitin 2019, për arsye të ndryshme, por nuk ka qenë, nuk është matë, të më thënë, nuk e ka marrë, s'ka vota, individualisht. Absolutisht, për me subjektit. Po, pastaj, Zoti Aradinaj që ka heqë dorë nga detyra e ti si deputet i kuvendit Kosovës, Zoti Limaj, i cili e patë problemin aktual me subjektin e ti politik, apo me koalicionin në kalimin e pragut. I ke tre udhëhecës, cilit dy prej cilve kam pas mandat deputetit, njëri ka heqë dorë dhe tjetëri është aktualisht dhe nuk ka qenë në seanca, të më thonë asë ka qenë fare, të më thonë, cilë është lidhshmëria e përgjithsisë politike dhe institucionale që këta persona e mbajnë karshi përgjithsive të cilat pja japin vetit, ose po i marin. Të më thonë, me krejt respektin, edhe për krejt karierën e mëhershme, edhe për angazhimin, duhet të kthehemi në bazë, duhet të kthehemi që legjitimimi se cili duhet të bëhet përmes votës. Dhe vetëm në atë mënyrë ne mund të themi se kemi demokraci funksionale. Ne nuk kemi sot demokraci funksionale. Dhe kjo është tepër e thjesht të përshkruhet dhe të thuhet. Ka mbetur një sistem patriarkal, arkaik i vjetër, në mënyrën se si janë mbledh burrat, edhe kanë diskutuar përgjegjësinë e vendit. Më falni, po në këtë vend kanë ndodhur diçka tjetër, ndërkohë kanë ndodhur zgjedhje, kanë kërkuar qytetarët ndryshim. Personat më të votuar sot në Kosovë nuk janë pjesë e diskutimeve, nuk janë pjesë e diskutimeve për dialog, nuk janë pjesë e diskutimeve për zgjidhjet ekonomike ose për problemet ekonomike. Me sistemin aktual që e kemi, që nëse ka lënë ekzekutiv heq dorë nga pozita në kuvend, personat më të votuar në Kosovë janë jashtë kuvendit. Gjithsesi jashtë jetës institucionale. Dhe këtu tash për një herë paraqiten ata, baballarët e kombit ose baballarët e Kosovës që duan të marrin përgjegjësi. Jo, se qytetarët nuk ju kanë jap ose nuk e keni kërkuar këtë përgjegjësi. Po, ka kuptim sikur të thuhet. Okej, në rregull. Ne kuptojmë situatën, rrethanat me pandeminë janë tepër të vështira. Situata ka dalë jashtë kontrollit që moti. Domethënë ne për një periudhë kohore, në gati në një muaj, nëse nuk gaboj, kanë qenë gati 300 vdekje. Domethënë në një periudhë, do të thotë në një mesatar kemi pas 10 deri në 11, kanë variuar se ka ditë kur kemi pas gati 20 dhe ka pas ditë kur kemi pas 9, nga vetëm nga pandemia apo si rezultati i infeksioneve me virusin. Ndërsa kemi pas gjithashtu kemi humbje të cilat as nuk po vinë në shprehje të trajtohen, nuk kemi statistika të mirëfillta, domethënë ende nuk janë paraqitur ekonomike po. Nga humbjet ekonomike dhe punësimi, odat apo përfaqësues të bizneseve i tregojnë ato, por ne na duhet gjithashtu edhe të agjencionit statistikave, duhet një vlerësim i mirëfillt, natyrisht gjitha institucioneve relevante. Dhe tash duhet të përgatitet ose të prezantohet një protokoll i veçantë se si vendi të shkojnë zgjedhje. Po si të shkojnë zgjedhje pra? Në mes të pandemisë, përderisa i keni po kritikuar propozitat e tjera që rrezuan po, qeverinë. Qeveria ka qenë, po, dallimi substancial është që qeveria ka qenë legjitime. Situata me pandeminë ka qenë duke u menaxhuar dhe ka qenë nën kontroll. Po, kemi qenë tash nuk është duke u menaxhuar pra mirë, se tash nuk ka kushte për të mbajtur zgjedhje. Tash ka mundësi që të organizohen zgjedhje të cilat janë zgjedhje prap e para të jashtëzakonshme, se nuk janë në orarin e saj të rregullt ose në orarin e tyre të rregullt, e dyta me protokolle të veçanta. Modeli i Maqedonisë ka paraqitur zgjedhje 3 ditë, ne mund të kemi zgjedhje 3 ditë ose 4 ditë. Gjithashtu kthimi i fëmijëve në shkolla e tregon që domethënë në klasa mund të bëhet kthimi, por paraqihen si janë oraret e votimit, cili është protokolli i votimit, cili është protokolli i fushatës, do të thotë nuk paraqihen që të mbahen tubime ose nuk duhet të lejohen tubime konform gjitha rregullave dhe standardeve. Unë mendoj se sot qytetarët kanë më të qartë se kur se kë dëshirojnë ta votojnë. Pa marrë parasysh cilës parti. Domethënë kemi edhe nuk është e pa imagjinueshme, por ka ndodhur një polarizim i cili ta tregon ty sakt kush në cilën anë e mbështet. Nuk jep shpresë për krijim të një qeverie të re shpejt, zonja Farida. Nuk i dihet asaj. Jo, nëse i kthehemi nuk është vështirë sa konkludojmë, sepse edhe pas sondazheve, pra vetëm ndoshta dele para apo jo, të edin pothuajse të gjithë se vetë vendosja tele para, mund të kenë ndryshim tek vendi 2 dhe 3, por me kë bashkëpunon vetë vendosja, me kë e bën qeverinë, përderisa ka këtë shkëputje ka së madhe me gjithë partitë tjera politike. Me kë e bën qeverinë lëvizja vetë vendosja, besoj është pyetje shumë legjitime për lëvizjen vetë vendosja direkt, e para. Një pjesë, jam pjesë e grupit parlamentar të lëvizjes vetë vendosja, absolutisht kemi bashkëpunim shumë të mirë, dhe po besoj që jemi në një rrugëtim të një bashkëpunimi afatgjatë, por ajo që ka, duhet të them, është që duhet të lejohet që të flasin ata cilëve ju more drejta e vendimarjes, dhe këta e qytetarët.
Dhe në momentin kur vendi shkon në zgjedhje, në momentin kur del rezultati i zgjedhjeve, atëherë dhe i dim sakt edhe qartë se cilat janë prioritetet e qytetarëve dhe si e kanë pasur gjithë këtë menaxhim situatës. Tash unë nuk mund të flas në emër të vetëdosjes tem e bëj me këtë parti ose se bëj me atë parti, por mendoj që ka hapësirë të mjaftueshme që të mendohet se çfarë do që të ndodhë me procesin zgjedhor do të jetë më e mirë se sa se çfarë po ndodh tani me kushzimet e partive dhe liderëve të partive në tavolinë pa legitimitet. Tash po ndodh një farë forme reciklimi i ata po konsiderojnë që e kanë legitimitetin, por reciklimi i mandateve, i pozitave, i pushtetit, ndërsa qytetarët po shikojnë seri. Ku nuk e kemi pas më të përjashtum? Qytetarët e Republikës Kosovës, tu i marë parasysh edhe rrethon atë pandemis në vendimari se sa që i kemi tash. Kom qenë kritike shumë e ashpër edhe qeverisjes panë. Do me thënë, kam qenë pjesë e opozites, bashkë edhe me Levizin Vetëvendosje edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ndryshimi në këtë diskurs të asaj se çfarë ka marrë qeverisja panë, e cila me krejt kritikat në vendimmarrje dhe në keq përdorime dhe në keq menaxhim të buxhetit, e ka pas legitimitetin për arsye se ka dalë koalicioni i parë zgjedhor. Në krejt këtë proces ka ndryshuar vetëm LDK-ja. Sa ata mund thonë, jo, na kemi kemi pas bashkëpunim me, ka qenë vendimi mirë që jemi ndalë prej vetëvendosjes, por nëse shikon deklaratat, tash i lexoja sot edhe deklaratat e zotit Hoti në raport me dialogun. Po të njëjtat kur tenton te zoti Haradinaj atëherë si kryeministër, ti ofroi opozitës bashkëpunim për dialogun, të shumë më të ashpra i ka pas reagimet zoti Hoti në atë kohë në raport me bashkëpunimin me zotin Haradinaj, që ka qenë legjitim për arsye se ka dalë koalicioni i parë. Do me thënë, ata ishin të parët, kjo ka qenë kandidat për kryeministër dhe u bë kryeministër. Tash, zoti Hoti nuk ka qenë kandidat për kryeministër, nuk është më i votuari, qytetarët nuk e kanë votu Lidhjen Demokratike të Kosovës në vitin 2019 për zotin Hoti për kryeministër, por e kanë votu për Vjosa Osmanin për kryeministre. Dhe del tash edhe të kërkon prej partive opozitare, përfacus, për të shku në shtëpinë e bardhë, në mesin e fushatës presidenciale në SBA, është e para dhe qesharake, e dyta jo serioze dhe e treta, vetëm e humb kredibiliteti për çfarë do që po mundohet me nxjerr, për arsye se nuk ka më material, nuk ka më bazë, nuk ka asnjë kredibilitet të flas ose të shtyj për një proces cilin nuk e ka mandatin ta bëj. Pse nuk e ka mandatin? Pra, unë e di që jeni kritik ndaj vendimit të gjykatës kushtetuese, por legalisht spaku, pra, gjykata kushtetuese vendos. Qeveria është votuar në kuvendin e Kosovës, mund të jetë kontestuese vota e njëri deputet, ose dy deputetve, ose ndërhyrja presidentit në proces. E zotit Etem Arifi, e zotit Shala moralisht mund të jetë kontestuese. Po, dhe ndërhyrje presidentit në këtë proces, e cila mund të akthej procesin në pikën zero. Por, përderisa, nuk ka vendim të tila, kjo qeveri pra ka legitimitetin e saj. Jo, nuk e ka. Unë nuk e bes, po mendoj, nuk e tregon asë mjë për asy se prej një vendimi të gabuar, ose prej një vendimi, them, me shumë pikpytje, hajde që s'pe marim që është definitive, ose po e alëm që gjykata të tregoj a ka qenë vota e zotit Arifi legitime apo jo, tash përshkojmë në gabim pas gabimi. Do të thotë, tash vendimarja është vetëm t'ju dopsu, postet politike po shkojnë në, do më thënë, në pazare ashtë ulta dhe ashtë pa kuptimta për qytetarët, sa më tash edhe sikur t'ishin, edhe sikur t'mosht kontestoj vota e zotit të Marifi, edhe ndërhyrja presidentit në rastin e votimit të Haxhishalës, atëherë prap këta po tregojnë që prap nuk e kam pas as kapacitetin politik, dhe as idenë se si duhet jetë qeverisja në rrethonat kur nuk është vetëm vizita në shtëpinë e bardhë çështja e qeverisjes, se kështu është zbërthyer atëherë, është zbërthyer që është për çështje të dialogut, është për rëndësi të vendit e kështu me radhë. Por pastaj doli, u bë publike akt akuza për presidentin, ende pa konfirmuar, u ndërpreja udhtim në gjys, pastaj ishte një udhtim tjetër në gjysmën e 2 të gushtit, ndodhi infektimi i zotit Hoti dhe tash është e treta. Do më thëmë përpjekja e tretë realisht për vizit në shtëpin e bardhë. Cila ka qenë edhe prej filimit, arsyja ose një farë mënyre arsyetimi kryesor që pse nuk mund të jetë ose të vazhdoj qeveria Kurti në atë kohë. Do të flasim më njëherë për shtëpin e bardhë dhe takimin, por a i bje pra që edhe me përgraset publike që po i ka lidhë këja me akën, përgraset publike që i kishtë me njerë dhe vetëndosja me lidhë këja në qeverin e kaluar, që nuk mund të ketë pra stabilitet, nuk mund të ketë qeveria faqxhata. A është formula e vetme në fakt për qeveria faqxhata LDK-PDK?
Jo, për arsye se ata nuk janë treguar që janë kanë mundësi të qeverisë. Jo, kanë bashkë qeverisur. Kanë bashkë qeverisur 2 vite e 7 muaj. Po, po dallon me 50 ditë dhe tash 50 ditë tjera. Po mirë, se standard ne na bën qeverisja. Ne e dim se afatet kushtetuese të qeverisjes, domethënë me zgjedhje çdo 4 vjet, nëse ne standard na bëhet në periudhën e pas shpalljes pavarësisë, po. Nëse ne standard na bëhet qeverisja 2 vite e 7 muaj ose 2 vite sa ka zgjat, atëherë me vërtetë si kemi punë të mirë, po unë besoj që ka mundësi. Po mirë se 50 ditë ose 100 ditë sa mund të shkojë qeveri sotin, nëse ajo ja provon zgjedhje. Po nuk është prapa ajo çfarë i duhet vendit, se nuk flasim ne që qeveria LDK PDK do të jetë qeveria e cila do të ketë zgjidhje se do të sjellë vendime të tjera. Prap, domethënë ti e ke në karikën e kryeministrit zotin Hoti që është përfaqësues i LDK-s, si ke ministrat e LDK-s, si ke LDK-n duke u thëgjë me shëndetësinë, me mënyrën se si e ka sjellë vendimin për të sjellë një person i cili nuk e ka as përgatitjen minimale për të qenë ministri i shëndetësisë në kohë pandemisë. Në fakt si e ka trajtuar LDK-ja vendin në raport me pandeminë është njëjtë sikurse një parti politike mund ta trajtojë vendin në kohë lufte. Por kjo është luftë tjetër, kjo është luftë biologjike ose ne do të ishim në luftë armatosur. Mlerin që i kujtoj juve dhe gjithë tjerve, kur është ndru qeverisja në zgjedhje presidenciale të zakonshme në shtetet e bashkuarat Amerikës, nga presidenti Bush, tek presidenti Obama, sekretari i mbrojtjes i presidentit Bush ka vazhdu edhe për një vit e gjysë më mbem presidentin Obama me kërkesin e ti. Arsyeja ka qenë se vendi është në luftë. Në fakt, trupat amerikane ishin në Irak, kishte involvim të madh në lindjen e mesme dhe duhet një stabilitet për vendin. Në rrethana të cilat kanë ndodhur, Lidhja Demokratike e Kosovës, partia më e vjetër në Kosovë, institucionaliste, ka rrëzuar qeverinë, ka iniciuar mocion në kohë të luftës biologjike ose luftës me virusin, ka ndruar ministrin që ka qenë duke menaxhuar të paktën në rrethana dhe në kufizime që i ka Kosova, në mënyrën e mirë të konfirmuar edhe ndërkombëtarisht dhe ka sjell ministrin që spari ka bë gabime bazike me emra të aparaturave elementare që janë për smundje. Në vend respirator ka thonë aspirator, ose nuk e ka ditë çfarë titulli ka, ka thonë unë jam ministri, si unë si ministri i drejtësisë. Vetëm e vetëm për t'ia marrë votën për ta votuar qeverinë Hoti. Në rrethana të tjera, prapë po them, në një shtet ligjor, ne duhet, nëse ka... LDK-a duhet t'ja kërkon të zotit vitit së të vazhën të jo, vitej ministri i shëndetësisë? Jo, shteti duhet t'ja kërkon të LDK-së përgjithsin penale për atë se çfarë i bën i vendit. Absolutisht, nuk e mendoj më që ka pas hapësirë bashkëpunimit në momentin kër është bërë mocioni mosbesimit. Gjithmonë kam deklaru, nuk mund të shtyhet me dhunë bashkëpunimin mes dy partive. Edhe e kuptoj që LSK LDK-ja ka pas probleme përmbajtësore në qeverisjen e zotit Kurti, atëre po kanë mund të deklarohen, por të thonë se zgjedhjet do të bëhen në momentin kur të përfundoj pandemia, që është tërësisht legjitime. Do me thonë, kjo ka legjitimitet. Jo, po kërkoni zgjedhjet pa përfundu pandemia, pandemia e është, në fakt, jo, në prakë të rjutë kohore, sa ishte duke u menagjuar. Po tash, këta e solën këtë keq menagjim të pandemis. Edhe, nuk e di... Që i bije prapë, që është... Në momentin, ne s'farë... Nuk është e mençur fort kërkohen në zgjedhje, ose të bëhen zgjedhje. Jo, tash do të ndërpritet ky keq menaxhim dhe vetëm mënyrë është që të ndërpritet mandati i tyre, se nuk mundet më u vazhdu mandati i kësaj qeverisë. Sa do të vjen përsëri zoti Vitia, ministri i shëndetësisë, ndalen vdekjet, infektimet, duhet të kthehen në fakt është një mori masash që duhet të ndërmiren qoftë me zotin Vitia ose kush do të jetë. Lidhet me hapjen e ekonomisë zonë Kusari Lila. Pra, lidhet edhe me hapjen e ekonomisë, lidhet me nivelin që ka ndodhur në gjithë botën, sepse rikthim të infektimeve ka edhe në Spanjë. Ne kemi pasur situata alarmante në SBA, ka në Francë. Po, veç edhe SBA-ja me Kanadën janë dy shtete të cilat i ndon një kufi dhe pak a shumë popullata do të thënë varet prej sistemit të mrenda, se si menaxhon Kanada dhe shtetet e bashkuarat Amerikës. Shumë e madhe popullata e SBA. Deri në fund të gushtit, kufiri i SBA Kanada është i mbyllur me vendim të Kanadas për shkak të mungesës së menaxhimit si duhet të pandemisë në shtetet e bashkuarat Amerikës. Po flas për nivel të zhvillimit. Do me thënë të dyjat janë antare të gjeshtatëshit, janë vendet më të zhvilluara në botë dhe dalën mënyra se si është menaxhu pandemia. Numri vdekjeve sot në shtetet e bashkuarat Amerikës është me i larti në botë, për vend, do me thënë në raport me atë se Kanada ka fillu gradualisht të hapë ekonomin, ka fillu, do me thënë të marë vendime, por dalon për arsy se ka pas një qasje tjetër të menagjim. Është, faktori njëri e ka bë dalimin midis vendeve ku është menagju pandemija si duhet dhe midis vendeve ku nuk është menagju pandemija si duhet. Gjermania ka pas tjetër menagjim të pandemis në raport me Suedin, si vend nordik, si vend i zhvilluar, ku numri vdekjeve shumë i madhë në raport me popullsinë. Sepse nuk është mbyllur fare. Po krahasuar me Gjermaninë. Po Gjermania asnjëherë nuk e ka mbyllur në tërësi ekonominë. Asnjëherë ekonomia e Gjermanisë nuk ka qenë mbyllur, po ka qenë me masa shtesë. Do të thotë faktori njerëzi e bën dallimin në mënyrën se si menaxhohet pandemia. Ne thjesht nuk po dinë, po thoni.
as nuk po din, as nuk po kanë guxim. Shiqoj se çfarë po ndodh me sistemin e arsimit. Sot, domethënë kemi vetëm pak ditë në fillim të shtatorit, shtetet vetëm i kanë bë publike, a do të fillojmë mësimin shtator, a do të fillojmë mësimin tetor, si do të bëhet? Këtu ministri i arsimit që e ka marrë përgjigjen si ministri i arsimit, fillimisht ka refuzuar që të marrë vendimet vet, ka thënë se duhet të sjellë në qeveri, kur janë bërë vendime takimi me kryetarët e komunave janë dalë shumica të paqartë dhe të pakënaqur ditë më parë me kryeministrin e Kosovës me atë se si janë dhënë instruksionet ose si është diskutuar. Asë me sërinë kaluar kryetarët komunave nuk kanë qenë të kënaqur. Ka pasur edhe nga Zoti Ametit, nga kryetarë të tjerë kritika se të gjitha njoftimet janë mërë në momentin e fundit. Që nuk është dhënë kohë komunave që të përgatiten. Kanë qenë ditë të para të pandemisë dhe ka fillu gradualisht, por mos ta harrojmë se në kohën kur ka qenë qeveria Kurti, kryetari Ameti ka qenë prej kryetarëve që është lavdruar me mënyrën se si po e menaxhon pandeminë në Prishtinë. Kryetari Ameti ka qenë prej kryetarëve që është lavdruar me mënyrën se si po e menaxhon pandeminë në Prishtinë. Domethënë ka funksionuar mirë. Kosova ka qenë mbyllur. Po, Kosova ka qenë mbyllur, po domethënë Prishtina ka qenë mbyllur. E përmendet, po flas pse i përmendet, domethënë pa ndonjë shkas të veçantë, por në momentin kur e ke një udhëheqësi në nivelin qendror, i cili është pak më i qartë dhe ka masa të cilat dihet se cilat domethënë kanë e para qartësi edhe e dyta efikasitet në zbatim edhe kryetarët e komunës, kryetarëve të komunave ju është par puna. Sot është një kaos total, qoftë në nivelin lokal, qoftë në nivelin qendror, dhe dallohet dhe vrejë që është mungesë e leadershipit. Domethënë, prapë nuk mund të kthehemi në mbyllje totale. Si pas asaj se çfarë shihet, por duhet një mori masash të cilat tregojnë që ka seriozitet në zbatim. Ne kemi pasur kryeministrin e vendit i cili del edhe flet për policinë dhe për inspektoriatin, edhe i kritikon. M'fal, për një ministri të brendshme dhe për një ministër të shkarkuar të brendshëm, ata e kanë prish qeverinë. Kush është ministri i brendshëm? Është po i njëjti person. Si mundet kryeministri me çfarë të drejtë ai del edhe i kritikon policinë se nuk po i zbatojnë, kur e ka bë javë më parë, njëjtë me inspektoriatin, kur në dy dikastert janë drejt për drejt kompetencë ekzekutivit. Si mundemi me thona përgjegjësitë mia tashun po i lë faj dikujt që është domethënë ai i cili në zinxhirin e vendimarrjes është i katërti ose i pesti, dhe të tjerë në mes që janë nuk mohen përgjes, po mohen përgjes ata që janë atje në teren. Çka ka lidhje që zoti Zema është jurist? Kjo ka të bëjë me të qenurit menaxher, apo jo, sepse jo mjek as rrallë ndonjë prej atyre që kanë qenë ministra të shëndetësisë, kanë qenë mjek. Po, është e vërtetë, dhe është mirë me qitë një ekonomist me udhëheqë luftën, kur kemi së në vend se një ministri të mbrojtjes, se një general i luftës, kjo është, kjo dallimi. Ose një jurist, për shembull, mund ta udhëheqë del në fush betej, s'o problem, deri sa i bjen në fije, numri i atyre që vdesi në fush betej rritet, po s'ka lidhje, dikur mëson se është në rajonin. Ose nëse mëson armët, llojin e armët. Po, edhe mëson armët, çka është AK-47 ose çka janë ato të tjerë ose granatat e kështu me radh, po. Pra ka të bëjë me kohën kur ndoshte. Duhet një mjek për shkak të pandemisë. Një punëtor shëndetësor, një dikush që është marrë me politika të shëndetit publik. Domethënë mund të mos jetë mjek, po është që ka studiuar politika të shëndetit publik, dikush që ka menaxhuar fakt institucion shëndetësor. Unë nuk kam menaxhuar institucion shëndetësor. Kam kishit pranuar nga ministri i shëndetësisë. Absolutisht jo, në pandemie jo. Kam master në administrim biznesi, kam menaxhu organizata, kam menaxhu ministri në qeveri, kam menaxhu komun, por konsideroj që për atë dikaster nevojitet dikush që vendimet nuk i duhet të shpjegohen me orë të tëra se cili është efekti i secilit vendim, apo se cila është forma më e mirë në një sistem shëndetësor i cili ka limite të mërësisht të mdoja. Do më thënë, ne dim qëfar gjendje kemi komplet sistemi shëndetësor të rënduar për shumë vite me rrë. Ishe propozuar në faktu se mendoj që mund të cedhe Valbon Krasnici, infektologu. Po nuk e di pse ka ndodhë, po Valbon Krasnici nuk kishte vot në kuvendin e Kosovës dhe për atë po kthehem prap në fillim, për arsye se kishte Armen Zemaj. Dhe ende për të qenë ma ironike, Armen Zemaj ishte kandidat fillimisht për ministrë të bujtësisë. Po duket se për brenda nuk u dakorduan dhe pastaj bujtësi dhe shëndetësi është njëjtë, çka ka lidhje? Të shëndosh është kafshët ose të kesh politika për rendimentet e grurit është e njëjtë sikur se të diskutosh për shëndetin publik, respiratorët, apo menaxhimin në spitaleve rajonale, apo furnizimin me oksigjen, apo furnizimin me barna. Ju keni informacione që zotë Zema e ka kushtëzuar votimin e qeverisë me postën e ministrit të shëndetësisë? Ka qenë e ditur publike që ka ekzistu një debat për brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kushtëzim me vot për zotin Zemajt në postin ministror. Dhe pse dikush në mendje të shëndosh e dërgon atë në ministri të shëndetësisë nuk e di. Por si do qoftë, mos jetë kjo personale, se nuk kam unë asgjë personale me zotin Zemaj, po është me mënyrën e vendimarrjes, do të thotë po flasim për praktikat e vendimarrjes, duke mos i përfshi në këtë
proces gjithë ata që mund të kenë edhe emrat të tjerë, do të thotë që s'ka të bëj me dikë personalisht, por ka të bëj me mënyrën se si sjellën vendimet në kohën midis krizës dhe pandemisë. Flasim për dialogun, pra ju e kritikuat një ftesë që sot Zoti Hoti ka bërë për të qenë pjesë e delegacionit edhe PDK-ja, edhe vetëvendosja, naturisht vetëvendosja, aktualisht është partia më e madhe në vend, me më shumë të deputet, në asnjë mënyrë nuk do të duhej të bashkohet delegacion. Jo, unë besoj që ajo që ka do të ndodhë është natyrisht e para që tajmingu është shumë i keq, koha, për arsye se është pak para zgjedhjeve presidenciale në SBA, për arsye se nuk kemi pas një proces që është ndërtu, do më thonë ne nuk mundemi që të kemi një pauzë 20 mujore në dialog dhe pastaj me një herë shkojmë në marveshje finale, se e dim vetë edhe këto jo prej administratës BE-s ose Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për prej përvojës tashmë të ndërtuar me vitet të tëra me Serbinë dhe me dialogun me Serbinë. Dhe nuk ka me pas diçka përveç asaj çfarë është edhe në dy takime tjera, të cilat nuk u mbajtën, që mund të ketë diçka vendimtare. Jemi duke pas kush është Serbia dhe kemi pa. Dhe natyrisht pa e pas një çasi tjetër, Kosova nuk mundet me shku në këto takime vetëm sa për të qenë. Dhe tash edhe ftesa e sotit është sa për të qenë, sa për dalë në fotografi. Është mirë dikush t'ia rikujtoj Zotit Hoti, cila është deklarata e tij kur të njëjtën ftesa ka bërë Zoti Haradinaj në vitin 2018, nëse nuk gaboj. Kur është bë ai delegacioni i famshëm? Delegacioni i famshëm antikushtetues që u publikua, u bë publik që nuk është në përputhshmëri me kushtetutën, e njëjta po ndodh, kanë përcaktuar një person tjetër, zotin Hyseni, që të jetë përgjegjës i dialogut mbas çka, mbas çfarë kompetence, domethënë që i deleguar tash i kryeministrit, kur vet atëherë aktvendimi i gjykatës kushtetuese ka deklaruar se për çështje ekzekutive është vet qeveria, do të thotë ata që janë të emëruar në qeveri, zoti Hyseni nuk ka qenë emëruar në qeveri, nuk është të si ndonjë funksioni në kuadrë të qeverisë, tash është bë për dialogun dhe tash ai shkon nesër në Bruxelles me nuk e di me kënd, por që do të fletë për çështjet ekonomike edhe në Bruxelles. Pa një specifik mbi atë se cilat çështje ekonomike, çfarë përgatitje. A shkëfim në diskutime teknike në fakt, nëse pra është Zoti Hyseni ai që e përfaqëson Kosovën në takimet e Bruxellit. Deri më tash, narracioni publik ka qenë se ai po përgatit marrëveshjen finale, nëse mbanin mend. Edhe në deklarimet e tij të Zotit Hoti në Parlamentin e Kosovës, ka thënë se ai mirret vetëm në një çështje si ekspert dhe është traftimi i marrëveshjes finale. Tash, nëse në Bruksel ai shkon për çështjet ekonomike ose nëse ka diskutuar më herët për çështjet pa gjeturve, ne nuk kemi marrë asnjë informacion se për çfarë është trajtu. Nuk e di, ai keni përcjell kanë qenë një pas një tweetat apo mesazhet publike të zonjës Kandić, drejtore së fondit për drejtën humanitare në Beograd. Dhe çdo ditë ajo ja ka rikujtu nga një varez masive dhe rrethonat se si janë gjetë trupat e shqiptarve presidentit të vendit të vetë, Zotit Vučić. Çdo ditë ka pas specifika mbi emrat e të pagjeturve, mbi mënyrën se si janë gjetë trupat, mbi atë se sa janë gjetë dhe sa kanë betë pa u gjetë dhe sa ku janë zhvendosë. Do të thotë çdo ditë ajo, si sërbe, ja kujton presidentit shtetit vet, çështje të cilat nuk na ka deklaruar neve kryeministri i Kosovës, ja ka rikujtuar Zotit Vučić. Në momentin kur ai në Bruksel, siç është dal apo ka rrjedh informacioni, ka thënë, "Po, flasim për të pagjeturit, më trego ku janë vorrezat, un po shkoj edhe po i kërkoj." Ministri i informacionit i Serbisë. Ndërsa sot Zoti Hoti del edhe thotë, "Është diskutuar në takimin e kaluar për të pagjeturit, tash do bisedojmë për ekonomi." Ndalu, çka është diskutuar për të pagjeturit? Çka ke vendosur për të pagjeturit? Ku a ka ndonjë zbulim i ndonjë varrezë shtesë masive? A ka kthime shtesë? A ka ndonjë dakordancë mbi trupat, mbi emrat, mbi procesin se kur duhet të përmbyllet ose edhe sa duhet të vazhdojë? Nuk ka. Në të kundërtën kemi shoqërinë civile në Serbi, e cila ja rikujton vendet, mënyrat, se si janë, kush janë ata, çka është gjetë në trupat e personave të vrarë, që janë zhvendosur prej Kosovës dhe janë dërguar në Serbi. Apo thoni se Zoti Hoti është i papërgatitur për të udhëhequr dialogun? Atë se në arritjes së marrëveshjes. Me këtë, do të thonë, në këtë pyetje është vetëm një element. Zoti Hoti nuk ka legitimitet. E them me kompetencë dhe përgjegjësi të plot të udhëheq këtë proces. Le të dalë një zgjedhje, le të fiton, le të jetë ai i cili, le shpaloset platforma. Nuk është kush e ka legitimitetin, nëse ai jo, nëse presidenti Faqi nuk mund të shkojë, kush e ka legitimitetin për të shkuar më 4 shtator në shtëpinë e bardhë? Nuk ka tash hapësir, as nuk ka
prioritizim të agjendës në ato se si çfarë çasi duhet të ketë Kosova me Serbinë. Kosova duhet ta ketë një agjendë të vet. Mirë, shumë mirë është, domethënë që ka vëmendje të shtëpisë së bardhë dhe presidentit amerikan për këtë proces, por duhet të ketë vëmendje për tërë procesin. Jo për një takim, domethënë se në ndërkohë duhet të ndodhin gjëra të cilat e plotësojnë fotografinë, e plotësojnë kornizën, duhet të ketë përmbajtje. Ne nuk e kemi pas përmbajtjen. Nëse përmbajtja janë tri marrëveshje për Hekurudha, për vijën ajrore dhe për autostradën, ne nuk ka pas proces i cili ka sjell deri aty, veç që mund të tregoj se si zbatohet. Dhe ka çakordim. Do thot nëse është fol për të pagjeturit, ne nuk na ka thënë askush në Bruksel, askush s'ka përmend çështjet ekonomike. Do të thonë që është diskutuar ose janë trajtuar mënyrat se si duhet të bëhet investimet. Nuk ka pas diskutim mbi atë se ku do të shkojë linja e Hekurudhës. Ka qenë tjetër diskutim, unë ja kam bërë pyetje zotit Hoti, nuk është përgjigj në kuvendin e Kosovës. Tjetër diskutim ka qenë me procesin e Berlinit se nga duhet të shkojë Hekurudha e Kosovës, ndërsa tjetër është prezantuar në dokumentacionin që është në shkruar nga zoti Granell. Do të thonë që është tepër e rrezikshme kur na si kosovar kemi nga dy parë zgjidhje përmbarësisht se kush është involvuar në proces. Procesi i Berlinit ka qenë proces i udhëhequr nga kancelaria Merkel për vendet e Ballkanit Perëndimor, me një mori projektesh të infrastrukturës së përgjithshme që janë integruar të gjitha shtetet. Dhe tash nuk na ka treguar se nuk është përgjigje asnjëherë se ku ka mbetur procesi i Berlinit në raport me marrëveshjet ekonomike pra, midis Kosovës. Për vetë zotit, Kosova nuk është e gatshme për takimin e katërshkruar. Jo, absolutisht, nuk ka të bëj, un prapo e kthej, nuk ka të bëj me çështje personale individuale. Zoti Hoti është akademik, profesor me PhD e të tjera, por në këtë kush dhe që të vendoset në pikë, nuk ka pregaditje me informacionet të cilat duhet të ketë por, e para një agendë, e dyta një strategji dhe e treta një vit. Përsa është kryeministër, do të ketë një ekip pra i cili do të shoqëroj, do të informoj. Po, do të ketë një ekip që do të merë shënime, një ekip që mund t'ja bajnë valigjën, ose një ekip i cili mund t'i tregoj se ja thu kështu, apo ja thu kështu në anën tjetër. Por, nuk mund të ketë pregaditje cila të kanë tregu agendën shtetërore. Cila është agenda shtetërore? Agenda është për t'i kërkuar një e Serbis, pra, e kështu e thotë koalicionin qeveritar, kërkesa e parë që zoti Hoti do të bëj kur të ullet në takim me zotin Grenell, jo po zotin O'Brien, është që të thotë që ne kemi ardhur këtu për ta kërkuar njërën nga Serbia. Edhe që ka mendojnë se do tjetë përgjigja nga ona sërbe? A që ne nuk një njojmë. E po pra, të gjithë, mirë, por, atëherë edhe Kosova do tjetë një fotografi. Kosova duhet të mbaj pozicionin e saj. Kosova, do me thonë, që njoja është e vetëmja gjithë. Dialogu nuk ka alternativë. A duhet të shkohet në shërbinë e bardhë në katër shtator? E po tash kur ardhi deri këtu puna, edhe kur është diskutuar, tash është një farë situate, unë e kam kështu personalisht, është çështja se kur e ketë involvuar shtëpinë e bardhë ose presidencën e SBA-ve, por atje asnjëherë nuk ka ndodhur që rrethon midis fushatës. Do të thonë të ndodhin takime të kësaj natyre dhe kjo është ajo specifika e cila tash ja ka vendosur një hije komplet tjetër këtij procesi. Ne kur fillojmë fushatën në Kosovë, jam, do të thënë, tash më kam bërë dini dekadë, shumë fushata, si qoftë nivelit lokal, qoftë nivelit qendror. E di vëmendjen edhe dhe mënyre çështje delikate, si më thonë, të ndjeshmërinë, faleminderit, ndjeshmërinë e rrethanave, cil qoftë ambasador, qoftë përfaqësues të organizatave ndërkombëtare e kanë me gjitha partitë politike pa dallim. Për arsye se dëshirojnë që t'japin konotacion se e mbështesin njërën apo tjetrën pas. Dhe tash në mesin e fushatës, kur çdo ditë më tepër është një gjuhë e acaruar, a do të deklaroj pala kosovare se tash si sukses i presidentit Trump, i cili ose i zotit ambasadorit Grenell që është aktiv në fushat, del dhe thot ne kemi arritur marrëveshjen Kosovë-Serbi dhe pastaj të del kandidati presidencial Joe Biden, i cili është shumë mirë informuar me Kosovën, i cili ka edhe emocionalisht lidhje me Kosovën, edhe thot ajo marrëveshje nuk është asgjë se ne e dim, se aty ka pas vetëm një kornizë të marrëveshjes ekonomike, dhe me thonë kush fiton këto? Ama Kosova nuk e ka luksin të vetë joshë bashkë, apo jo? Mirë, kush fiton këtë proces? Kosova duhet të shkojë në takimin e katër shtatorit. Ne zgjohemi edhe është zëvendës presidenti Biden, presidenti Shteteve Bashkuara të Amerikës, cili do të jetë atëherë. Për këtë duhet e para strategji dhe e dyta çësje. Ajo veç kanë ndihmën, më bëj Joe Biden president. Ne kemi sjell, këta e kanë sjell punën deri këtu. Jo, jo, këta e kanë sjell punën deri këtu, për arsye se në deklarata të tilla dhe në vazhdimsi duke u thirrë në ambasadorin Grenell apo në përfaqësues të SBA-ve, e sollën punën deri te rrëzimi i qeverisë. Tash kur e kanë pru punën këtu për të qenë mos më keq, që të jenë pjesë e fushatës apo të jenë të bëhen pjesë ty në gërshër, ta asaj qëfar nuk do duhet ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qatë themi ne. Por,
Më 4 shtator do të shkohet në shërbin e bardhë. Mirë, rruga mbarin qoftë, uroj që mos dalë asgjë tjetër që mund t'i ndalë, si që ka dalë për dy herë të tjera, hera e parë me akt akuzën e presidentit, hera e dytë me infektimin e kryeministrit. Fatkeqësisht do të ketë shpenzim të paras publike për delegacionin. Unë personalisht nuk pres diçka të madhe dramatike, dhe ajo se çfarë mund të pritet, përveç ndoshta fotografisë, janë deklaratat kundërthënëse që do dalin nga dy taburet prezente, edhe nga pala serbe dhe nga pala kosovare, dhe tjetra që shihet prej së largu se nuk ka përgatitje dhe nuk mund ketë përgatitje me këtë çësje të as të partnerëve të koalicionit e LRM të spektrit politik në Kosovë për një marrëveshje me Serbinë. Pra, ende nuk është e qartë se cila është agjenda, pra askush nuk ka bërë publike, dhe janë të dy opsionet, pra se njëra prej tyre që mund ketë në nënshkrim të marrëveshjeve që do të bëhen, pra marrëveshje që ishin vetëm në Bruxelles, iniciativë i tyre ekonomike, dhe nuk përjashtohet mundësia, pra, që mund të ketë një dakordim për marrëveshje finale. Sipas zotë Aradinaj, thazëm, njëri prej aktorëve politikë është shumë optimist që mund të ketë marrëveshje që do të nënshkruhet përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në shtëpinë e bardhë. Tash skepticizmi im shkon në atë që duhet t'i vlerësoj ata për ato çfarë kanë thënë dhe çfarë kanë bërë në kohën kur e kanë pasur përgjegjësinë. Zoti Aradina i kishte përgjegjësinë për dialog, ja pat lënë zoti Thaçi, pastaj e krijoi një ekip që doli antikushtetues. Tash hera tre çka ti besojmë tash ose të besoj që ai po ja qellon kësaj rrade që ka domethënë mundësi për një marrëveshje të tillë, ne mundemi të sillemi në mënyrën se domethënë që absolutisht se partneriteti me SBA dhe përfshirja e SBA dhe në krejt procesin në Kosovë është nuk diskutohet, domethënë ajo është kushdo që shpenzon kohë të trajtoj ose të thuhet a jemi një pro amerikana jo, ajo është mendoj domethënë vetëm sa për po vetëm sa për të marrë fokusin diçka ose të mundohet të shesë diçka që s'është e vërtet. Por në anën tjetër gjithë jemi njerëz të rritur dhe në politikë tash për shumë vite dhe të flasim për gjëra, s'nis mund të presim rregullia as magji. Aktorët janë të njëjtë, temat janë të njëjta, nuk janë prek, nuk janë trajtuar, nuk ka pas rezultat. Si mund të presim ne që mund të ndodhë diçka magji? Nuk mund të bëjmë magji. As presidenti SBA-ve, as kush në këtë raport, në këtë rast, në këtë periudhë kohore. Po, tu ke njohur këtë administratë, këtë president, nuk përjashtohet asgjë, zonja Kusari. Absolutisht nuk përjashtohet asgjë, por prap kjo administratë dhe ky president me 3 nëntor do të shkojnë zgjedhje. Dhe do të shohim, a janë, do të thonë, a është populli amerikan ai që beson që këta do të vazhdojnë një mandat apo jo. Dhe ne do t'ja japim, do të thonë, duhet të mësohemi që në këto procese demokratike, ashtu siç na respektojnë neve, do të thonë në fushatat tona, ti respektojmë edhe ne të tjerë. Kosova nuk e ka luksin të ketë polarizime në raporte midis dy bloqeve kryesore politike në SBA. Do të thonë midis demokratëve dhe republikanëve në mesin e fushatës presidenciale ku çdo gjë është, ne ta pombyllët konventa e republikanëve, u mbyll ditë më parë konventa e demokratëve. Çdo gjë ka të bëjë me fushatë. Çdo gjë. Pra shpërpjekje e president Trump për të prezantuar para opinionit dhe votuesve një fitore për arritjen e një marrëveshje historike. Presidenti Trump tash do bëj krejt çfarë është në fuqinë e tij politike. Si që bëjnë politikanët ku do në botë, apo jo, për të fitoj zgjedhjet. Ai duhet lihet, do më thënë, të bëj atë që e bënë. Unë nuk duhet të komentoj për pjekit e zotit Trump. Unë e kam problemin me paljen kosovare, nuk e kam problemin me paljen amerikane, se mund vinë kërkesat të tila nga presidenti Trump ose nga zëvens presidenti Biden për ndonjë çështje tjetër. Çështja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë ka qenë çështje e dy taboreve, pa përjashtim, do më thënë, në çështjet e Kosovës ata gjithmonë kanë qenë bashkë, edhe republikanë edhe demokratë. Është hera e parë që ne do të kemi një qasje të ndarë të partisë republikane, në këtë rast të presidentit Trump, për arsye se edhe në partinë republikane, një e sikur se në secilin parti dhe në vende tjera, ka tash dallime, nuansa të ndryshme mbi atë se si menaxhohet vendi apo si duhet të jetë çështja në këtë marrëveshje. Dhe është hera e parë që ne tashmë në një farë mënyrë kemi anë. E çka do të ndodhë me 4 nëntor? Çka nëse kemi një tjetër rezultat? Do të thonë çka nëse nuk kemi të njëjtin president në detyrë? Por a thoni që mund t'i thonim SBA-s, na vjen keq, po ju keni fushat elektorale, ne kemi menaxhu, nuk mund të vim. Kjo është e fundit që ka ndodhur, Gjemajl, ne kemi menaxhu shumë keq, ne si Kosovë, po mendoj. Është dashur të komunikohet ndryshe edhe me zotin Grenell edhe me përfaqësues të tjerë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, është dashur të krijohet një narrativ tjetër brenda, është dashur të bëhen përgatitje të tjera brenda në Kosovë. Domethënë, nuk mund të lejojmë ne që për çështjet të cilat janë ose lidhen me sotmen të kaluarën, por edhe të ardhmen e vendit, kemi të dëgjojmë vetëm të tjerët pa e pasur një mendim tonin. Se në fund ditës të gjithë jemi ne me skadencë, do të kemi mandat
dalim zgjedhje, fitojmë ose nuk fitojmë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës njëjt, Kosova mbetet. Për të mirën e Kosovës, do duhet ishte një qasje tjetër për fillim. Se kërkesa gjithmonë ka qenë pra që të ketë përfshirje të SBA-s, se mos edhe për faktin që tash ka një përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian që vjen nga një shtet mosnjohës, siç është zoti Borrell, ka një përfaqësues të dialogut, zoti Lajsak, që gjithashtu vjen nga Slovakia, dhe pra ka qenë kërkesë gjithashtu, le të themi, që SBA-ja të ketë rolin vendimtar për arritjen e marrëveshjes, duke marrë parasysh edhe të kaluarën. Po, natyrisht edhe komunikimi në këtë proces duhet të ishte i tillë, i cili sjell një koherencë, i cili nuk i bën palët që në një farë mënyre të mos kenë një, nuk duket të qartë agenda, do më thonë, se e keni vrejtë, se cilin në moment që ka një caktim, është hera dytë, për këtë reagova sot, është hera dytë që në momentin kur caktohet takim në shtëpinë e Bardhë, ngutet Brukseli dhe bën një takim para tyre, por nuk e deklarojnë para prakisht, e deklarojnë vetëm pasi të konfirmohet takimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtë tashmë ta lënë këtë shijen e keqe se nuk ka ide, apo nuk ka hartë të qartë, as kohore, as të temave nga Bashkimi Evropian në raport me dialogun Kosovë-Serbi dhe pritet leadershipi Amerikës, që e tregon se është domosdo prezenca amerikane, por në momentin si e kemi sjellni edhe si e kemi menaxhu prezencën amerikane, është e gabueshme. Ne edhe në mbështetjet që ne patëm ose në mbështetjet që e kemi pasur në vazhdimsi, mënyrën se si e kemi kapitalizuar e kemi çakordu këtë mbështetje. Do të thotë, e kemi sjell në pikën ku për herë të parë ndodh që ne të bëhemi pjesë e një procesi i cili ndodh në mesin e fushatës presidenciale. Por a është në fakt vetëm faji i Kosovës apo është çështja që ka pasur kjo administratë që siç e di pra është pa precedent në raport të brendshëm, por edhe me gjithë botën. Po ata kanë pasur qasje ndryshe me gjithë botën, po bota ose vendet kanë reagu ndryshe ndaj kësaj qasje. Në basë të fuqit se ka, dhe basë të reagonojmë si Kina, Japonia, Gjermania, e Franca. Jo, këthe mund ashtu, absolutisht, dhe ne nuk kemi pas rast së nevoj për me reagu si Kina, se në kemi raportet të tila. Ose Gjermania, se përso është alja të mamë, këshu i... Gjermania ka pas tjera përplasje, por mos pregaditja për dialog dhe mos qartësimi i pozicioneve për brenda nuk e kanë ndihmu fare as Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo ka ndodhur prej kohës kur kemi pas Edi Mnese, tash konflikti politik ose ajo krejt çfarë ka ndodhur më parë ka qenë midis kryeministrit Kurti dhe presidentit Thaçi. Do të thonë ka qenë presidenti Thaçi që insistonte të jetë ai që udhëheq, ai që e mban primatin e komunikimit me zotin Grenell, ai i cili i shtyn përpara ose është udhëheqsi në gjitha takimet në një farë mënyre duke munduar që ta marr bashkë me të edhe zotin Kurti si kryeministri i vendit. Dhe prej aty ka filluar në një farë mënyre edhe dallimi në pozicione midis edhe përfaqësuesit amerikan. Dhe mandej e pam se si çfarë ndodhi e tëra edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, për shembull takimi i 2 janarit në Berlin midis zotit Hoti, zotit Veleu dhe zotit Hyseni me zotin Grenell, ende pa u kriju qeveria Kurti. Ne kishim bajt zgjedhje për të ndruu qeverin, gjithësisht kishin marë mandat ekzekutiv dikush tjetër, ndërsa Lidha Demokratike Kosovës vazhdon të agenden atje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Kosovë thonë të se nuk ecin për para me marveshje pa u përcaktu qartë se kush do tjetë president në vitin 2021. Do me thoni, kemi pas gabimet në hapa janë bënë Kosovë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato që janë me presidentin Trump, që bota ka pa për herë të parë një qasje të tillë nga presidenti amerikan. Dhe ne, e thatë edhe ju, jemi shumë të vegjël që të bëjmë çfarë do ndërhyrje në ato, absolutisht, por ne jemi përgjegjës për vendimet që i marrim vetë, për mënyrën se si e trajtojmë Kosovën, për mënyrën se si e trajtojmë dialogun dhe për qasjen se si e shohim çfarë rrugë ne na duhet në moment kur ballafaqohesh me partner të kësaj natyre. Çka nëse nesër në Gjermani fiton zgjedhje dikush tjetër? Dhe nuk është më kancelaria Merkel, me cilin e kemi pas pakushte, po, e kemi pas mbështetjen pakushte në fakte dhe besimin ton ndaj saj, ose ndaj politikave të Gjermanisë. Çka nëse rritet bloku i partive që konsiderohen të ekstremit majt, ose të ekstremit djaft, për atë çështje. Dhe më thënë, ne të ashtë presim, po të thëmë Gjermania, si Gjermania gjithmonë ka qenë mbështetëse. Do të kesh një përgatitje për brenda në raport me situatat e tilla që të krijon, se nuk është statike, as politika, as diplomacia. Çdo gjë është dinamike dhe në këtë dinamik duhet jemi të përgatitur ne. Këtu ende referohen në historive të vjetra, në anën tjetër e ke një president më jo konvencional që e ka pasur ndonjëherë historia që e nje historia e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Serbia do të dëshiroj ta shfrytëzoj, ka thënë edhe vetë zoti Vučić, pra që është moment ideal që të provohet arritja e marrëveshjes, duke qenë se sipas interpretimit të tij kjo administratë është më mbështetëse për Serbinë.
Po në fakt ata kanë bërë dhe thirrje nëse nuk gaboj për gjithë ata shtetas të Serbisë që janë në SBA që të votojnë presidentin Trump. Gjë është tepër e dëmshme për secilin. Jo për presidentin Trump, por të bëhet thirrje për cilin do. Domethënë janë organizatat atje që janë shtetas amerikan që mund të marrin anë, por nuk njihet në diplomaci që presidentët e vendeve, përveç nëse janë vende sikur Serbia ose Bielorusia, presidenti Thaçi pa të bërë thirrje që të votohet Sonja Clinton. Që të mos votohet zoti Trump në zgjedhjet e kaluara. Po, ka qenë gjithashtu edhe deklarata e kryeministrit Roma për presidentin Trump. Për presidentin Trump për zonë. Në CNN, po, po, po janë të, po ja, e pra, ja që nuk ja vlen ose nuk duhet të hymë në këto trajtime për shkak se nuk në këtë nuk mund të marrim kompetencën e votuesve amerikan. Kjo, nëse kanë mund t'ja marrin të drejtën votuesve në vendet e veta, në këtë rast në Kosovë, për shembull, nuk mund t'ja marrin votuesve amerikanë të drejtën të vendosin se kush dëshiron të jetë. Atje bile të paktën demokracia funksionon pak më ndryshe. Edhe drejta dhe rendi dhe ligji. Kurse për Kosovën do të ishte ideale, pra, që të pritet që të ftojë Joe Biden dhe administrata e re të merret me çështën e Kosovës. Për Kosovën do të jetë ideale të pritet kush do të jetë presidenti në mandat mbas 3 nëntorit dhe të ndërtohet një narrativ dhe një proces konstruktiv në raport me Kosovën dhe mbi gjithat këtë unitet për brenda. Unitet për brenda nuk mund të ketë me këtë qeveri, prandaj edhe zgjedhjet po ndodhin në Amerikë, po zgjedhjet do të ndodhin edhe në Kosovë. Edhe Amerika është e përmenda me numrin më të madh të vdekjeve në bot, nga Covid-i fatkesisht, edhe në Kosovë kriza është vrejt disa herë për 24 orë për kokë banori në 1 milion banor, kemi dalë vendi parë në bot me vdekshmëri për 1 milion banor se mandej për dalin edhe reagime jo së është e vërtet e kështu, pa jo nuk kuptohet që logaritet ose matjet bëhen sa vdekje ka në 100.000 banor ose në 1 milion banor në një periud të caktuar kohore kur monitorohet. Dhe fatkesisht ne arritëm edhe atë rekord të zi, dy herë, deri më tash, dhe tash çka ja vlen e vlen nëse po bëhen përgatitjet për vitin e ri shkollor, bëhen përgatitjet më mirë për zgjedhjet e jashtëzakonshme në një protokol tërësisht të veçantë që merr parasysh rrethonat e pandemisë dhe ndodhin. E pam çka ka ndodhur në vend, po ndodh, po mendoj edhe në vende tjera, çka po ndodh në Bielorusi, fatkeqësisht kur po ndrydhet demokracia dhe po abuzohet me vullnetin e njerëzve, më nuk po bën punë as çështja e pandemisë ose rregullat. Njerëzit po e ndjejnë që duhet të marrin në dorë fatin dhe jetën e tyre dhe mos i lënë atyre që nuk e kanë ndoshta legitimitetin, por apo edhe as vullnetin që të qeverisin si duhet. Në SBA do të ketë mail-in votes, do të ketë abstini votes, miliona në fakt. Në Kosovë votat me kush nuk është që do të funksionanin, apo jo, do të merrte shumë kohë për ti numëruar, pasaj do të zgjatej shumë procese. Po është në votat me kusht janë pjesë në sistemin zgjedhor edhe kanë qenë gjithmonë ato të cilat janë prit, janë votat e diaspores, prapa dhe ne kemi votat me post nga diaspora. Definitivisht duhet bëhet një reformë në sistemin zgjedhor, ka pasur shumë probleme në vazhdimësi, këto zgjedhjeve të fundit me zgjedhje të menaxhuara mirë, me rezultat të pranuar shumë mirë, me domethënë në tetor të vitit të kaluar, pastaj me të tjera komplikime, duhet të shqyqohen me vëmendje dhe natyrisht të bëhen korrigjimet që i duhen vendit për një proces zgjedhor të mirë, të mbarë dhe të shkurt, natyrisht. Në momentin kur dihet rezultati, nuk ka arsye të shtyhet me javë të tëra certifikimi i zgjedhjeve deri në finesa numrime dhe rinumrime të tjera. Por përfundimisht në shtëpinë e bardhë, pra presin vetëm fotografi dhe ndonjë marrëveshje ekonomike për klasë deklaratash, por asgjë historike, le të themi të nivelit të SREK. Jo, fatkeqësisht edhe unë doja që tema apo dialogu Kosovë-Serbi të vishte tash pas 21 viteve të luftës në Kosovë, të vinte ka fundi, të shihnim diçka e cila përfundimisht të qetëson të rajonin, e kuptoj, e gjithashtu jam shumë e bindur që përveç dialogimit nuk mund të qesësh një zgjidhje tjetër me Serbinë, por duhet të ndrohet qasja brenda në Kosovë dhe mënyra se si menaxhohet e para temat, e dyta ekipi dhe komunikimi për brenda dhe treta cili është narracioni që ndërtohet për dialogun dhe mos përdoret dialogu gjithmonë si kartë për të ndruar qeveri, për të marrë pushtet, për të rrëzuar kryeministra, por të jetë një proces që shkon në rrugën e vetë të vështirë dhe po marë parasysh proceseve mrenda tjera, kyta ketë vëmendjen e vetë. Por nuk kemi arritë deri në atë pikë, me 4 shtator jo nuk kam ndonjë pritje absolutisht,
më vjen keq që kemi janë në këtë pikë, është për keq ardhje të madhe, që të kemi, do të thënë, situata në cila tash e kemi fut vete në gërshan, dhe natyrisht që tash momentet e fundit presim zgjidhje, dhe ju kom dërgu letër sa partive opozitare të dërgojnë delegacione. Vetëm duhet t'i referohemi deklaratave ti që ja ka bë Zoti Haradinaj në vitin 2018 dhe me kaq përmbyllet kjo historie. I përmendat zgjedhjet disa herë, vetëm do të insiston se sipas sondazhëve të saj do t'i fitonte bindshëm zgjedhjet kurdo që mbahen. LDK-ja mbase mund të bjerë në pozitën e tretë, apo jo dhe PDK-ja të dalë e dyta. Po mbaret shumë... Shka të ndryshonte? Po mbaret shumë... E, po tash, në situatën, në, dhe më thënë, këtë farë, skenën politike në Kosovë kemi edhe të shumë të panjohura. Do të mbaret shumë cila do tjetë e ardhmja e zonjës Osmani, do të thotë cili do tjetë roli i saj. Flasim për personin e dytë më të votuar në Kosovë, cilën e përjashtoi partia vet nga pozitat udhëhecëse në parti. Pastaj me grup tjetër të antarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës që kanë qenë pakënaqur me këto vendime. Mund të kemi organizim qytetar tjetër, nuk e dim ne, se gjithmonë para proceseve zgjedhore ka organizime të cilat vinë në pah dhe të cilat pastaj mund të bëjnë dallimin. Dallimi pastaj për të parin, të dytin, të tretin mund të ketë margjina të vogla, edhe pse kësaj radhe duket se do të ketë një dallim shumë të madh midis parit dhe dytit, kushdo që të jetë. Kështu e besoni, pra se vetëm do të ketë bindshëm e para. Jam e bindur, po, unë shpresoj që do të ketë domethënë bashkëpunimet e strukturuara si duhet edhe me subjekte tjera, domethënë kushdo që të jenë ato, në paraprakisht dhe natyrisht që mandej mbas rezultatit zgjedhor të definohen edhe struktura qeverisë. Jo as sa për të udhëhequr vetë dhe me pakicat apo jo, vetë vendosja. Tash unë nuk po di të sakt them, kam pa disa sondazhe që kanë dalë, me të vërtetë është një rritje e madhe, e ndoshta e pa imagjinuar për të tjerët, për atë se si ka lëviz, por besoj që kemi arë në pikën ku qytetarët e kanë përcaktu, a do në tjenë ata të cilët janë me grupin që respekton vullnetin e qytetarëve dhe shkon me agjendën e çkapjes shtetit dhe krijimit një normalizimit për brenda vendit, sa që është diskutu normalizimi me Serbinë, kom thënë që ne kemi nevojë spari për normalizim për brenda në Kosovë me procese, dhe pastaj me të tjerët, dhe atyre që besojnë që me konformizëm apo me raporte të, do të thënë, si me thënë, atë përfitimeve të partive politike, të posteve të ndryshme, të pazareve në tavolinë, mund të shtyjnë edhe një mandat. Domethënë kjo është dallimi. Dallimi është përmbajtësuar në çastin se si dëshirojmë shtetin dhe se dëshirojmë llogaridhënien. Unë edhe më herët kam thënë, nuk e besoj se në Kosovë ose kudo në botë mund të pasë qeveri pa gabime. Nuk ka, nuk ndodh që njerëzit gabojnë. Dhe edhe qeveria kurti ka pas gabimet e veta, edhe në të ardhmen mund të ketë gabime, por jo qëllimet këqija. Do me thënë, me bo gabime dhe me pas qëllimin për me abuzu, janë dy gjanat të ndryshme dhe qytetarët i kanë vrejt ato. Do me thënë, për deri sa opozita për qeverin Kurti u mobilizu maksimalisht që t'i vënd pas se cilin gabim, edhe mos qofshin ato gabime dhe të shkojnë deri te krijimi i rrethanave që gjithsesi t'ja vështirësojnë qeverisjen edhe punën në ekzekutiv, të tjerët tash në mandatin tjetër edhe ata që ishin me qëllim të keq edhe që erdhen për të keq, tash po vazhdojmë biznes si zakonisht. Jo, nuk kam biznes si zakonisht, se qytetarët e kanë vrejt dallimin. Qytetarët e kanë pa që, për shembull, ka gjëra që mund të përmirësohen dhe ka mundësi që të bëhet më mirë, por e dim se këta janë me qëllim të mirë dhe këta pjadojnë të mirën vendit. Por duke i prishur raportet me LDK në mënyrën se si ndodhi, pra nuk po i mbetën shumë hapësira pa shpunimi vetëvendosës zonja Kusari Lilja, edhe nëse del fituese zgjedhje, do të mund të ketë prap vështirësi për ta krijuar qeverinë e dhe do të kishte vazhdimsi të kësaj qeverie deri në zgjedhjen e një qeverie tjetër. Po, unë e përmenda që nuk është më tashmë vetëm vetëvendosja apo LDK-ja në janë. Si ka persona brenda LDK-s që mund të kemë pozicione tjera, ka të tjerë të shoqërisë civile që mund të kemë pozicione tjera, dhe tashmë nuk ka të bëjë vetëm me ngjyrat e një partie politike, ka të bëjë me konceptin qeverisës. Dhe kjo është dallimi që mund të jetë në zgjedhjet e ardhshme. Që do të thotë se zonja Osmani mund të dalë me një parti të re për të garuar, për të kërkuar mundësi. Nuk do të thotë parti të re, do të thotë mënyrën, domethënë mund të jetë listë pavarë, mund të jetë çka do. Nuk do ta marr të drejtën të flas për zonjën Osmani, këto janë vetëm skenare të mundshëm potencial. Ai vështirë se do të mund të futet prapë në listën e LDK-s pas asaj çfarë ndodhi. Apo jo. Ai është çështje parimore tash, nuk ka të bëjë vetëm me se domethënë ka pas situata të pakëndshme zonja Osmani dhe më herët në Lidhjen Demokratike, por e kanë pozicionuar në atë pikë
që natyrisht ja ka njop ose të pak të janë deklaru që e ka vendimarjen, që është kandidate për kryeministre, barcelise, se kështu me radhë. Po tash nuk ka më argument tjetër që mund të ashty, ose unë nuk besoj, ose nuk po shoh hapsirë, se sa ku lartë mund të shkosh në listë, sa për qenë në listë, nuk e besoj që zonja Osmani e ka këtë synim politik. Pra, dhe më thënë, ajo është një grua e fort, e cila ka qëndrime të qarta dhe ka marrë vendime të guximshme. Pra nuk do duhet të hynte në listë me të kanë. Jo. Ajo është çështje që duhet të deklarojë, po tash nuk e di, s'po muj me kuptuan çka mundet me qenë diçka tjetër me këtë menaxhim aktual të LDK-s gjithmonë me mënyrën se si sot ose me partinë e cila vetë shkarkoi. Domethënë me këta se LDK-ja nesër mund të kusë transformime dhe të ndodhë diçka tjetër. Por mund të ndryshojë udhëheqja saj. Aktuale nuk e di çka tjetër, me këtë udhëheqje nuk e di çka tjetër mund t'i ofrohet zonjës Osmani ose çka mund të ndryshojnë ata që ajo të jetë pjesë bashkë me ta. Idealisht pra ju besoni që vetëndosa do të mund të bashkëqeveriste me një me disa deputet që mund të fitonte zonja Osmani nëse del me në listë në zgjedhje. Ajo mund të jetë njëri prej skenarëve, ajo mund të jetë skenar. Po them, nuk është final, po mund të jetë një skenar. Nuk është diçka që un kam informacione prap. Sure. Mund të jetë një skenar që mund të ketë një grupim tjetër, prapë po e përmendi shoqërisë civile, të personave që dëshirojnë që të arrihet deri në atë pikë ku domethënë mund të jetë mos janë antar të një partie, por që të hynë si listë në mënyrë që ta kthejmë vetë vendosin në pushtet. Jo ta kthejmë vetë vendosin, se nuk ka të bëj, prapë po e zbërthejmë në interesin një partie politike. Unë thashë edhe më herët, nuk kam antare Lëvizjes Vetëvendosje, jam pjesë e grupit parlamentar, jam udhëheqës një partije të vogël, alternativa e cila prap dëshiron të ruaj identitetin dhe konceptin e vetë politik që është liberal demokratik. Por prap të me Vetëvendosje e shumë bashkëpunim për arsye se nuk ka pas dallim në mënyrën se si kemi pa shtetin e të drejtës, në mënyrën se si shohim që duhet të bëhet një shkëputje nga orientimi i deri tashmë veçantë këtyre 2-3 viteve të fundit që ka shkaktu shumë dëmë dhe ka degradu jetën institucionale. Ne mund të dalojmë në qëndrime për disa çështje, po sot është e rëndësishme rendi dhe ligji, çkapja e shtetit dhe orientimi i cili nuk lidhet më vetëm me emën të partisë. Se gjithmonë po janë partitë këtu nalt dhe mandej Kosova këtu poshtë. Interesi duhet të jetë ndryshe. Kosova këtu nalt, parti dhe pastaj interesi personal. Dhe nëse shkojmë në këtë traditje, atë mund të shohim se ne nuk na kanë bërë zgjidhje të mbaja. Zgjidhjet të cilat janë ato të cilat duhet të krijohet një bosht i cili e shesh shtetin mbi interesin e partive politike, natyrisht që duhet të jenë edhe disa gjana që lidhen edhe me vazhdimsin me të kaluarën, kanë qenë disa gjana të cilat unë nuk jam pajtu me Lëvizjen Vetëvendosjen të kaluarën, me mënyrën, me qasjen që e kam pas ndaj shtetit ose me simbolet, ka qenë një debat shumë i gjanë në këtë aspekt, por në anën tjetër kur kemi ardhur te pika se çka është e domosdoshme për Kosovën, jemi pajtu plotësisht. Edhe bashkëpunimi është shumë korrekt dhe ka funksionuar dhe po funksionon. Prandaj po them që nuk është se e kemi të vendosim midis asaj se flamuri i cilës parti valon, duhet të jetë flamuri i Kosovës, gjithsesi e kemi interesin e shtetit, por duhet të gjejmë mënyrat se si organizohemi gjithë ata që duam një shtet ndryshe prej asaj se çfarë na sollen prap përkundër vullnetit të qytetarëve, këta që u bën bashkë dhe hynë qeveri. Shumë herë kemi diskutuar fuqinë elektorale të zonës Osmani, zonja Kusari Lilja, por e kemi parë që kjo nuk është reflektuar në kuvend, pra zonja Kusari Lilja ka qenë zonja Osmani ka qenë kundër rrëzimit të qeverisë Kurti, kundër kthimit të AK-s dhe nismës në qeveri, por ka vetëm një deputet nga pas Haxhi Avdylin në këtë. Të tjerë deputet, edhe të tillë, pra që kanë përkarë publikisht, në fund e kanë ndjekur linjen zyrtare të partisë. Dhe sa mund të jetë të sigurt pra një fuqi e saj nëse del me një vetëm kjo ka qenë gjithmonë në momentet kur është pa se do të krijohet, domethënë nuk shkohet në zgjedhje, po krijohen disa, si më thon, veprime tjera të cilat po evitojnë zgjedhjet. Por besoni se do të ketë ndryshe në momentin kur përcaktohet vendi për zgjedhje. Jam shumë e bindur se gjithë ata që do të mendojnë saktë dhe qartë se si duhet të sillen kur vjet të marrim, domethënë, konfirmimin para atyre që na kanë sjell ose na dërgojnë në kuvend. Gjithë do të kemi ose do të kenë në fakt për këta që kanë vendosur, duhet mendojnë dy herë para se të vendosin, do me thonë, ose para se të përcaktohen për cili tabor. Në të rrisë është me konformiste, ose është më e qetë, më e letë, më e rahat, tjesh në një parti, që është një strukture, e tablume, që nuk i nevoj me shku, ose me pas vendime që del jashtë komoditetit, por, a është e më e mira për vendin jo. E jo në momente kur nuk do të shqyqohet komoditeti, ose nuk do të shqyqohet vetëm interesi personale dhe politik i ngushtë, por shqyqohet interesi vendit. Ka qenë interesi vendit dhe mbetet interesi vendit që ne të kemi një qeveri me legitimitet plot, që qytetarët e Kosovës të andinë se
po mendon dikush për ta dhe po kthehet për interesin e tyre, jo për gjithë ky debat me cilin e filluam emisionin, për rolin e presidentit, për pozicionet, krejt kushzimet. Asnjëherë nuk u bë kushzim që Zoti Aradin ai thot un dal prej qeverisë në rast se vazhdon ky trend ose ky keq menaxhim në shëndetësi. Nuk tha as Jo, Zoti Aradin është për kthimin e dasmave në fakt. E mora si shemb. Domethënë nuk e kemi ndiqë që debati të jetë subjekti i debatit të jetë një dëm ose një interes i qytetarëve. Subjekti i debatit gjithmonë kanë qenë postet ose pozitat e tyre. Në momentin kur po rrezikojmë pozitat, tash po fillojmë po bëhemi po e nxisim ose po e nxjerrim në top 10. Po kështu ishte edhe në kohën e VVLDK, pra kishte përplasje për postin e ministrit të brendshëm, pastaj kishte përplasje për postin e kryeparlamentarit, që u votua fillimisht zotë Kënjuvca, u detyruat ja gjithmonë kret për poste e keni zonja Kusari Lirë. Në fakt unë se kam, për arsye se nuk jam. Shumës. Të gjithë për të kanë. Po, kjo shumë, si pastaj po e dëmton përgjithshëm, po në jo, atë nuk janë krahasime të njëjta, Gjemal, për arsye se nëse është diskutu atëherë, atëherë është diskutu në fillim të krijimit të qeverisë. Tash po diskutohet gjatë menaxhimit të qeverisë, po kushzohen me poste me njëri tjetrin. Do të thotë atëherë u ulën në tavolinë dhe ishte hera e parë që bashkëpunonin ose që do të hynin në një bashkëpunim dhe do të kenin marrëveshje të koalicionit. Do të thonë nuk janë dy situata të njëjta. Po është e vërtetë që ndoshta ka shkuar tepër gjatë dhe është e vërtetë që ndoshta s'është dashur të zgjatet në veçanti për shembull çështja e zotit Veliu dhe pastaj pranohet ministri i brendshëm. Do të thotë ishin gjëra të cilat a kanë mundë më bëma mirë, po definitivisht. Ato që e thash, ka pas gabime, ka pas gabime. Por a ka qenë qëllimi i keq? Jo, nuk e besoj. Asnjë moment të kundër të mbile, po besoj që kanë ardhë me energjinë edhe me synimin më të mirë të mundshëm, edhe ajo çfarë kanë dashë qytetarë duhet ju kthehet prapë qytetarëve. A vjen fundit për punën e LDK-së në zonën e Osmani, ju besoni pra se votuesi vërtet i LDK-s do ta voton në zonën e Osmani para Zotit Mustafa, Zotit Veliu dhe të tjerëve, se kjo i kanë mbajtur ato çfarë ka thënë para zgjedhjeve dhe këta të tjerë jo. Zonja Osmani ka tregu konsistencë, të më thënë vazhdimësi në këto 4-5 vitet e fundit pak të nësa ka qenë, të më thënë në zenit të performancës e saj si politikane në Kosovë, e ka tregu këtë konsistencë. Dhe i kam dejt vendimeve të soja. Normal që ka gjithë dhe në ndodhë që të kesh një bindje dhe pastaj të vërtetosh të kundërten, si që është rasti me dhe më thënë këthimin mrapa, diskutimin, kandidimin e saj të tjera. Por unë besoj që ata të cilët e kanë pas e kanë përcjellë zonjën Osmani dhe e cila nuk ka hezitu asë njëherë dalë në zgjedhje. Zonja Osmani nuk ka hezitu tjetë pjesë e listës zgjedhore dhe kur e kanë qitë të tëtë të një të listë. Dhe ka tregu peshën e saj politike në kuadrë të elektoratit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe e përmende Zotin Mustafa, Zotin Mustafa për arsyet e veta nuk ka qenë pjesë e listës në 2017, për arsyet tjera pastaj në vitin 2019, dhe tash flitet se kush me sa do të vi me vota është pak e vështirë, për arsyet se ai nuk është matë. Është matë Zoti Hoti. Ne kemi qenë bashkë në listë në vitin 2017. Dhe është tregu që nuk e ka pas, të më thanë, mbështetjen as për së afërmi të asaj se shka e ka marrë Zonja Osmani si bartë se i listës dhe kandidate për kryeministri dhe DK-s. Atër ka dali treti në fakt. Edhe me numër absolut të votave të përgjithshëm, nëse zgaboj, ka qenë gati 70 ose 80.000 vota më pak se zonja Osmani. Prandaj është janë dallime përmbajtësore, por është elektorati i LDK-s që ka fol. Prandaj ne vetëm mund të tash paramendojmë skenaret ndryshme, por është vendimarje e tyre, nën kuptohet, dhe ajo që ka unë duat besoj është që dallimi nuk bëhet më vetëm me flamur të partisë politike, dallimi bëhet me konceptin për shtetin dhe për qasjen që dëshirojmë ne në qeverisje. Dhe natyresht edhe për llogaridhënien e vazhdueshme dhe transparencën që do ta ketë secila qeveri. Një çështë të fundit, çfarë ka ndodhur me aktin akuzën për Hidra Centrale? Çfarë ka ndodhur? Akt akuza nuk është konfirmu ende, po mendoj nuk kemi pas asë seancën e parë në cilën... Për shkak të pandemisë? Jo, seancën e parë kemi pas, për kanë mungu... Do me thënë nuk është në përmbyll seanca parë, do të nuk ka pas... Ku do duhet të konfirmuaj ose jo? Po, për ashtu si s'kanë marë pjesë një numëri konsiderueshëm i atyre që kanë qenë në listë të akt akuzës, dhe pas taj kemi pasur caktimin e seancës tjetër të njëjtën, dhe kemi pasur gjyqtarin të infektuar, dhe është bëma mirë, kam dëgju, tash presim fulfyrit, po prapë është do tjetë, do s'filoj procesi, dhe më thënë është ende në fazën e parë, nuk ka pas asë një seancë të parë të përmbyllur. Por ka pra një ngritje të akt akuzës, e cila, është, e cila duhet të konfirmot ose të hidhet poshtë. Para gjyqtarit, po. Ju, në sa kujtojmë pra, na e kujtojmë,
për dhënien e leve, për hidrocentralet e Kosovës? Jo, jo, se kjo ka qenë shumë aktuale dhënia e leve. Nuk ka të bëj me hidrocentralet tem e cilët janë tash aktualisht, ka të bëj me asetet e Kekut në kohën e privatizimit të distribucionit, pjesë cilat kanë qenë, do me thonë, 4 mini hidrocentrale prej periudave të mëhershme, por ato gjithmonë kanë qenë pjesë e distribucionit, ne kemi kuptu pastaj. Por ne, akt akuza që është ngritin këtë rast, ndaj me edhe 4 ish ministrave, por edhe 15 tjerëve zyrtarë të Kekut, në fazat të ndryshme, ka të bëj me faktin sepse ne nuk i kemi nxjerr nga lista aseteve hidrocentralet, por i kemi lënë që të privatizohen bashkë me pjesën tjetër të distribucionit. Përderisa, asnjëherë nuk është diskutuar që ka hidrocentrale në lista aseteve të distribucionit, dhe kjo është dhënë publike, njohur publike që e ka ditë edhe prokurori dhe e ka diskutuar dhe pastaj. Se keni ditur që ekzistojnë ato hidrocentrale? Jo, nuk ka qenë asnjëherë me detyrën që un kam bajë si ministër të tretizë industrisë, kemi qenë edhe para me ministri Zharku i LDK-së të tjerë. Domethënë jemi me detyrë të deleguar që të jemi pjesë e komitetit qeveritar. Takimet kanë qenë hapura, kanë qenë të incizuara, ekzistojnë, domethënë gjitha agjenda, incizime, dokumentacioni e kështu me radhë. Dhe udhëheqet komiteti nga njësia implementimit të projektit, që ka qenë në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, aso kohë ministër zoti Besim Beçaj dhe zyrtar të tjerë. Dhe në kuadër të përgatitjes së agjendave, ne gjithmonë kemi pas një agjendë, domethënë për çka kemi shkuar në takim. Asnjëherë nuk është diskutuar lista aseteve në cilat thuhet se a të trajtojmë vendimin se a do të jenë 4 hidrocentrale që janë pjesë e distribucionit, ato kanë qenë. Dhe shturja e Kekut është bënë në vitin 2009. Domethënë kur është bërë shturja e korporates, që është nda gjenerimi veç, mihja dhe prodhimi i energjisë, distribucioni, kosti veç, tensioni i lartë, domethënë këto kanë mbetë me distribucionin. Do thotë këto kanë qenë pjesë e listës së aseteve të Kekut. Vendimi i vitit 2009, në fakt kur është nënshkru, është nënshkru që distribucionit i takojnë këto asete. Domethënë ato nuk janë trajtuar fare. Përfshirë katër hidrocentralet kanë qenë pjesë. Në ndërkohë, ato që ka ndodhur, ato janë ende sot në koncesion, në vitin 2009 janë dhënë. Momentin kur është bërë shturja, këto kanë qenë jashtë funksionit. Edhe çka ka ndodhur, ka pasi interesim nga përfasues kompanive. Dhe në atë kohë, në vitin 2009, qeveria tha që nëse zgaboj, por menaxhmenti i Kekut kanë vendosur që këto t'i japin në koncesion 25 vite. Dhe janë privat, do të thonë kompani private që i kanë marrë dhe edhe ende i kanë dhe i kanë bë investime në to. Do të thonë kanë investuar për me nxjerr mjetet e veta, me prodhurim për shitrym. Ku janë këto hidrocentrale? Një është në Radavs, një është në Dragash. Nuk më kujtohet. A do duhej, po. Pra që të ishin në menaxhimin e shtetit? E tash, në vitin 2009, kur është bësh thurja, nëse është mbet gjenerimi energjisë elektrike, në këtë rast ne kemi bazën në termo, në linjet, jo në ujë, por këto kanë mbet, kanë qenë si pjesë e sistemit, është dashë që nëse është mendu, thuhet, okej, okay, këto si gjenerim, se mjallam, për të prodhojnë energjit, të mbesin me gjenerimin, po. Pra ato nuk jënë bua. Nuk kanë në pronësi shtetërore. Po, në pronësi publike, po. Po, publike. Po, ndërmarje publike. Dhe kjo nuk është bërë, do të thonë kanë bërë. Po në ndërkohë, këto nuk kanë qenë funksion atëherë. Në vitin 2009 këtu besoj se kjo ka qenë ajo diskutimi se nuk i di detajet e vitit 2009, okay. Do të thonë nuk kam qenë asfare në politikë në atë periudhë kohore ose 2008-2009. Por çka ka ndodhur është që këto pastaj për tu funksionalizuar janë dhënë me koncesion për 25 vite. Dhe tash çka ka ndodhur me akt akuzën se përmenden milionat në akt akuzë. Milionat vinë si rëdhoje faktit se dikush që e ka bëu vlerësimin, ka thënë sa parë janë investuar në hidrocentrale, janë investuar për shkakun secilin sa ka investuar privati, domethënë secila kompani private që i ka marrë. Dhe ka bëu totalin e investimeve që i kanë bërë dhe këto e ka llogaritë si humbje. A sa, pra, prokuroria llogaritë që ju e keni dëmtuar shtetin? Po, për aq vjen sa kanë investuar kompanitë private në hidrocentrale për t'i nxjerrë mjetet e veta. Kjo është ajo, ju, ajo milion shi i famshëm që përmendet, përderisa fatkeqësisht ka pas në atë ditë kur kemi qenë në seancën e parë, ka pas përfaqësues të Kekut që sot janë, domethënë inxhinier ose punëtor teknik, që sot janë në pension që nuk kanë pas mundësi as të kenë avokat mbrojtës me vete. Do të thonë as i gjendje të vështirë financiare. Dhe tash ti shiqosh dy rrethana, të cilat shteti zyrtar. Po, e përmendi gjykatësi që a dëshironi avokat sipas detyrës zyrtare, ata u deklaruan, por në rrethana normale, nëse ti flet për një proces të tillë, në cilën ke përzi ministra me poste politike, zyrtar, teknik, vendimarrës, board, do të thonë aty është një mishmash i madh, 90 persona, ne as nuk njihemi mes veti. Në rrethana normale thuti një
numër aq I madh I njerëzve të cilët rjetë mafioz, të më thonë se ka aq mirë kanë qenë koordinuar me zveti, po, dhe miliona që I përmendin I rrisin ato, për deri sa milionat janë ende sot të kompanive private që I kanë investu dhe po I nxjerrin, për shkak se ata I kanë me qira, dhe vlera e vetme që është e humbur, tash nuk du me minimizu asgjë, për arsye se, do të thënë, e përmenda që ne as nuk I kemi trajtu vendimarjen, është vlera e qiras që ata ja paguin. Dhe si ka arë deri të informacioni, se ata paguin qira në shfrytëzim, do të thënë qira mujore. Kujna ja paguin? Ja paguin kekut. Por, ja kanë pagu kekut. E tash, kur është ndru vendimarja në kur është ndarë distribucioni kekut është bë KEDS, është bë kompania turke, atyre I ka ardhë letra, ka thënë, tash e tutje që ranë një paguni kompanis turke, për arsye se asit, janë asetet dhe distribucioni, dhe këtu ka ardhë ajo, e pa, qenë ka ndru, dhe më thënë, këtu ka fillu diskutimi. Për deri sa ne, si ministra pjesë marës, unë në Nadrashiq si atëherë ministri I punës dhe mirëqenjes, fillimisht Bedri Hamza dhe pastaj është ndru ministri I financave, Dardangoshi I mjedisit dhe Besim Beqaj I zhvillimit ekonomik. I vetëmi, në fakt, Besimi është që ka, në ministrinë ti ka qenë njësia e implementimit prej. Në tjerë tash që kemi qenë, kur kemi shku, kur kemi marë agenden, asë një nuk e kemi pas diskutimi për hidrocentrale. Dhe thëtë, ne nuk kemi qu dorë të themi për hidrocentrale, për asete në tërsi po. Por, asetet e kjecit kanë qenë asete, dhe më të flasim për lista masive, si dhe, për qenë ende më interesante tër kjo, hidrocentralet me emër nuk kanë qenë në lista aseteve, kanë qenë të zbërtyra në generator, në kreç ka e përbën ndërtimin e një hidrocentrali. Kush nuk I ka futur në listën asetet? Do të thonë, kur janë përgadit asetet teknikisht, kur përshkruen asetet, po, zyrtar kekut, mrenda, inxhinier teknik, kush është marrë. Keku nuk I ka shkru asetet? Jo, ata I kanë shënu, po nuk I kanë shënu si të Do më thënë si... Si me emë. Të tërë, si më thënë, nuk është kjo telefon, për është një ekran, është mbuloja e telefonit, është kamera brenda. Po s'kanë të regu që është telefon? Po jo, si telefon jo, ndoshta është në procedur, teknikisht do të verifikohet, është procedur në kompanit energetike që vlera aseteve të jetë zbërthyer apo të jetë vlera aseteve në tërsi. Për arsye se një hidrocentral në 1 megawatt me një hidrocentral 15 megawatt me siguri që nuk janë të njëjtat kapacitete se kanë brenda aset të tjera. Do të thotë mund të jetë edhe çështje teknike që ka të bëjë me përmbajtjen e gjitha atyre çka. Nëse ju si keni ditë, ashtu është dikush mjaft shpjegu çka janë. Me tregu që janë hidrocentrale. Fakt për me marë, mbajt nga përgjegjës për vendimin e marë, ne duhet të ishim, të kishim marë vendim. Do të si e para, këto hidrocentrale janë nda dhe kanë mbet me distribucionin shumë para se ne të ishim detyrë, se cili prej neve, do më thëmë vitin 2009. Vendimi për cilin është në vita këta akuza për ne është në vitin 2013. Do të janë 4 vite në mes, ne nuk kemi qenë as përgjes në detyrë asnjëri prej neve politik po flas. Ndërsa, tash prokurori t'i dalë informacione të reja, ai tash e ka po, a, është marrë vitin 2009, po futi edhe ata në listë, a, është marrë vitin, pastaj përmend një ligj tjetër, regulatorit, nuk bëhet me ligjin e vjetër, nuk është ka pas mundësi, ose transferi I licences, do të thotë nëse keni licencë për hidrocentral, dhe tash ndrohet pronari, nuk mundet më bëhet transferi licences, për duhet të riaplikoj pronari ri, si pas ligjit aktual, për diri sa ligji ma heret ka qenë ligj tjetër. Tash, në marje në pyjtje prokurorit I del A edhe zyrtar të regulatorit të energjisë. Po, futi edhe ata në këtë akuzë, tash kemi edhe zyrtar të regulatorit të energjisë. Do të thotë, asi qasje, për mu ka qenë shumë dëshpruse, se sikur me të vërtet të kishim përgjithsinë për humbjen ndaj shtetit, qoftë edhe në neglizhencë, e marrim përgjithsinë, për arsye se asnjëherë në jetën time publike nuk kam marrë kur vendim, ose nuk kam hyrë në çfarë do diskutimi që mund të shkaktoj dëm, domethënë pasurisë publike. Dhe ta shoh që sistemi drejtësisë, I cili duhet jetë garancë për drejtësi në vend, menaxhohet ose trajton temat në kësaj mënyre, është shumë e dhëmshme. Unë inkurajoj edhe për mua, në fakt, unë prej fillimit kur e kam marrë se Pietra ka qenë se si e kanë menaxhuar këtë procesin e informatave për procesin hetimor, prej vitit 2015 është diskutuar. Prej vitit 2015 në secilin fushatë zgjedhore, në secilin temë, në secilin moment kur dikush ka dashur me përdor ndaj meje, ka thonë ti je në hetime. Çfarë shteti ti të marrë 5 vjet? Me proces hetimor. Tu se na, po them edhe njëherë, jemi qëfar dirjeti mafioz I organizum, edhe në fund në vitin një javë ose dy javë para se t'i kaloj a fati, në vitin 2020, 13 prill nëse zgaboj, ngritet akt akuza. Por arsyt pak... Nuk jemi e vetë, mja, pra shumë politikanë të tjerë dhe të partive tjera,
e akuzojnë sistemin drejtësisë pikërisht për këtë, që është formë për të eliminuar njerëz politikisht, pra për t'i mbajtur gjatë në hetime, për të pasur akuzën. Nuk kam thënë se është formë për me eliminu politikisht. Unë asnjë, domethënë, vash nuk është story. Po, por un po e them që në përvojën tim un jam provu edhe me gjëra tjera. Jam provu për shembull me kallëzime penale që mi kanë bë oponent politik sa kam qenë kryetare Gjakovës. Më kam ftu në prokurori, kam dhënë interviste, një në hudh poshtë, do të thënë në mungesë të fakteve ose në formën se si janë është kriju, se kallëzim penal mund të më bësh çdo kush. Por e takon organeve të rendit ta vërtetoj a ka bazë apo jo për hetim matutjeshëm apo për ngritje të akuzës. Kam pas padit civile, kam padit, më kam padit. Do të thënë jam kom pas përvojt mjaftush me këto 10 vite, sistemi i drejtësisë shkon paralel me sistemin e politikës. Më lembo një përshtypje deklarat e presidentit kur doli të bëjt thirje deputetve për tribunalin e Hagës, ta sistemi i drejtësisë nuk duhet më përzin politike, politika duhet më përzin sistem drejtësisë. Kjo anash çështjen e krimeve të luftës apo funksionimi i gjykatës së Hagës. Presidenti tha që e ka bëu më të mirën e mundshme për me përzi politikën me drejtësi. Do të thonë në mënyrën se si ka funksionuar me gjithë këto vite, po jo veç ai, edhe të tjerët që kanë pas funksione. Ne kemi pas e dimë edhe vetë me gjyqtarë dhe me prokurore, çka na kanë dhënë në sistem, por kur ballafaqohesh vetë dhe i shem mangësitë e sistemit, në sens gjithkohë besu, edhe mësë me qenë njësë në politik, du me besu në shtetë së drejtës edhe në institucionet forta, dhe jam institucionaliste, dhe me thënë kam probleme, thash, unë kam pas probleme me vetë dëndosje në mos pranim të simboleve të shtetit, se duhet struktura shtetit, duhet ketë, dhe me thënë një qasje tjetër, ndaj vetë qenësis shtetit Kosovës, dhe ta shohësh sistemin e drejtësis të degraduar dhe të abuzuar në mënyrën se si e kom pa, është mund ka dhimë për vetin. Ndoshta e kom marë mbi vetën, e kom nëzjerë, do me thënë nuk e kom marë aqë personale, kur i kom pa dhe të tjerët, edhe e kom pa që mënyra se si po abuzohen një numër i njerëzve aty, tash, okej. Okay. Politikisht jam rrah me shumë goditje të ndryshme edhe e përballoj edhe këtë, po mbi ke keq me të vërtetë për disa që sot janë pension edhe nuk e kanë atë përgjegjësi për cila po ju veshët është me bindje plotë thënë edhe ti shohësh në atë gjendje. Ju presni që të hidhet poshtë në dëgjimin e parë këtë akuzë? Nuk kam ndonjë pikje, nuk kam ndonjë, tash mund të flas për gjyqtarin, se tash jam palë dhe i bjen që po unë absolutisht në këto rrethana dhe mënyrën se si është ngritë, nuk ka asnjë vegë që tregon as përfitimin material, as koordinimin, as qëllimin për me bëu humbje, as qëllimin për me shkaktuar dobi pasurore dikujt tjetër. Dhe nëse këto elemente janë ato që ka ndërtojnë akt akuzë dhe në konfirmimin e saj, këtu nuk ka bazë. Në çështje fundit, se folën për shumë gjëra, por e përmendët gjykatë speciale, pra kjo puna e prezente dhe gjithçka që ndodh lidhet me stabilitetin politik, me ato që mund të ndodh nëse konfirmohen akt akuzën ndaj prezidentit Thasi dhe zotit Veseli dhe arsyetimi i PDK-s nëse futet në qeveri është pikërisht fakti që zoti Veseli mund të shkojë në Hag. Si do të ndryshoj Kosova nëse konfirmohen akt akuzat ndaj zotit Thasi dhe zotit Veseli? Niveli i vendit për ato që e përmenda është e rëndë, do të thonë të kesh presidentin e vendit, ndoshta duke i marrë parasysh gjithë tore thana, duhet të kthehemi në vendimin se është bo president zoti Thaçi që nuk është dasht nëse kanë qenë këto rrethana të cilat e kanë përcjell si hije gjithë këto vite. E para, e dyta, të lidhet akt akuza e konfirmimi akt akuzës në këtë rast për zotit Veseli për hyrjet PDK-s në qeveri janë dy gjana që nuk shkojnë paralel për arsye se nuk janë të njëjtat. Vetëm nëse ata e lidhin ekzistencën e partisë dhe prapë jo interesin e vendit. Zoti Veseli, nëse i konfirmohet akt akuza, është diçka komplet tjetër që nuk ka të bëjë me rrethanat ku jemi sot si vend. Domethënë me krizën politike, me pandeminë, me menaxhimin e krizës ekonomike të tjera. PDK-ja nëse ju në qeveri hynë për me shpëtu veten, hynë për me shty, me ble kohë, në mënyrë që deri në zgjedhjen e leadershipi tjetër, ne duhet të jemi diku të sistemuar. Dhe kjo është, sa të dojmë mujë me ngjyros, nëse presidenti ta që i konfirmuat akt akuza, me kushtetutën e Kosovës është presisht e qartë se si do të vazhdojë. Kemi pas një jetë krizat të tila në aspekt të mungesës presidentit. Ne kemi pas president në detyrë që ka vdekë, të më thënë presidentin e Ndjer Ibrahim Rugova. Dhe janë është procesi, është kushtetuta e tregon, është kryetaria kuvendit, në mungesë të kryetarës kuvendit, është kryetari ose kryetaria gjykatës kushtetuese. Do të thonë vendi vazhdon mbarvajtja. Por mënyra se si po synohet lidhen këto e tregon që këta edhe fatkeqësinë e udhëheqësisë ose liderëve të vet në këto rrethonat me ballafaqimin me Hagën e gjejnë, e shohin, e gjejnë si mundësi për komoditet ose për sistemin politik të vetin për një periudhë caktuar kohore. Do një lloj destabiliteti, pra nëse dy figura të rëndësishme potencialisht të provokuara nga vetë ata, shohin Hagën.
Nuk e besoj, po ma mërë mendja që kemi kalu, të me thënë, në për këtë proces edhe me figura tjera shumë të rëndësishme. Kemi zotin Haradinaj dyherë, zotin Limaj, të tjerët që vendi, të me thënë, e kanë tregu normal në ndjeshmërinë e vetë qytetarët, por gjithmonë kemi qenë të bindur në drejtësi. Edhe po besoj që atë që e thash sin rastin në miniatur, të me thënë, individual, sin rastin e shtetit në përgjithsi, s'mundemi, s'ka rrugë tjetër përveç të i besojmë drejtësisë dhe të mundohemi që ta bëjmë më të mirë edhe më qëndrueshme dhe më kredibile sistemin e drejtësisë. Si ai që lidhet me procesin në vend, si ai që lidhet me një gjykatë që e ka themeluar Kuvendi i Kosovës, por funksionon jashtë vendit. Ka një iniciativë të shoqatave të luftës për ta shfuqizuar së paku ligjin, por shohim prezidentin Faqi që bën thirrje pra për vazhdimin e mandatit të gjykatës speciale. Po tash këto janë, domethënë, nuansa që janë përpjekje për të nxjerr ose për të tregu ndonjë përkushtim, edhe pse është qartë e specifikuar edhe me ligjin për dhomat e veçanta, edhe tash e patëm edhe deklaratën e Bashkimit Evropian në raport me funksionimin e tyre. Kështu që sa më pak komplikime, më e mirë është. Do të ishte shumë më e mirë sikur të kishim pas reagim edhe të shoqatave të dalë nga lufta, por edhe të aktorëve tjerë shoqërisë civile në Kosovë, për insistimin e tyre që të kemi sistem drejtësisë fair, që mos kishte nevojë që të themelojë një gjykatë jashtë Kosovës, por për çfarë do pretendimi për një krim eventual gjatë luftës ose pas luftës të trajtohej në Kosovë dhe të kishte kredibilitet procesi. Jo të vinim në pikën ku thuhet që mas fakti mund të kemi siguri ose për rrethana të sigurisë duhet të kemi një gjykatë jashtë Kosovës. Ku ndesh në pushim apo jo? Jeni në pushim verore zyrtarisht. Deri kur? Unë fat nuk kam qenë në seancën e fundit, në vetëm fillim seancës kam qenë, se kam qenë pastaj në një angazhim, do të thënë, një rast trant që nga ka ndodhë, që kemi hup një bashkëpunëtor në Gjakov, dhe ka qenë dita e vërimit, kështu që nuk kam qenë prezente në seancë, e di që seanca është ndërpre, do të thënë, për të shku në pushim, nuk e besoj se ka pas nevojë ose është koha që të kemi pushimin standard të kuvendit. Ma merr mendja që sa më parë duhet t'i kthehemi punës. Unë personalisht nuk kam marr pushim, jam ende angazhuar me disa çështje edhe të familjes, por jam në Kosovë, kam qenë 3 ditë, 4 ditë, por pjesën tjetër jo, ama besoj që në rrethanat që janë krijuar në vend, do t'i kthehemi agjendës legjislative, por edhe asaj se çka po e pret vendi në ditët dhe javët në vijim. Vendore shumë që keni qenë mysafire në prime time. Faleminderit juve për ftesën. Ka qenë gjithçka për këtë emision të ndërruar shkues, ju falenderoj për vëmendjen, vazhdoni të ndërrojmë.